Të ndruar shikues, mirëmbrëma. Unë jam Bashkim Vishaj, jemi bashkë edhe sonte në analizën zgjedhore, do të jemi bashkë deri në orën 23. Do të flasim sonte për incidentet që kanë ndodhur në Djenë Mitrovicë dhe debatin që po bëhet se nëse mund ajo pjesë sërish të kthehet në një bombë të kurdisur, siç është thënë prej sa vitesh në dialogun e arshëm mes Kosovës dhe Serbisë, cila është zgjidhja për këtë pjesë dhe çfarë do të mund pasonte dje po të eskalonte sadopak situata. Në studio kam zotin Avnik Klinaku, sekretari përgjithshëm i Lëvizjes për Bashkim Mirëserdhë. Mirësevgjeta. Ridvan Tahirin, ekspert instruktor i mbrojtjes së afërt dhe antiterrorizmit. Mirëserdhë. Mirësevgjeta. Publicistin e gjendjes Paju, mirëserdhë. Mirësevgjeta. Po ashtu për të parën herë sonte me ne dhe publicisti tjetër Fitim Saliu, mirëserdhë. Mirësevgjë. Duke qenë se është çështje sigurie dhe e pashë që keni reaguar me një postim në Facebook për atë se si kanë reaguar djemt e mbrojtjes së afërt, ju tha që kanë vepruar mirë, do të kërkojnë nga regjia që të na japë pamje dhe të na shpjegoni se çfarë do të mundonte ose si do duhej të reagonte ndryshe apo ishte ajo mënyra më e mirë për të reaguar në mënyrë që të mos eskalonte dhe nëse ishte orkestruar ajo nga ata që e provokuan, zotin Albin Kurti dhe zotin Vjosa Osmani, zotin Vajri. Po, i kemi pamje tu dhe mund t'i komentojmë. Dhe që ato që këmë thonë dje, është mendimi im personal. Unë takoj një njësisë private mbrojtjes afërt, që vinë nga një Akademi e Izraelit për antiterrorizëm dhe mbrojtjet afërt. Kjo që ka ndodhur Djenë Mitrovicë, kam qenë i fokusuar vetëm tek ish kolegët e mi, te policët e 1MA-s, ku me të vërtetë kanë treguar një inteligjencë jashtëzakonisht madhe, kanë bërë një veprim jashtëzakonisht mirë, për arsye se mbrojtja afërt nuk është për mi u prinë incidentëm. E kanë misionin e vetë. Në rrasë ndodhë, diçka të herë tërhekin VIP-në mrapa dhe janë njësit taktike cilat e përcjellin në rrasë e ka nevojë për sulm. Këta qytetarë këto, si pas mendimit tim, nuk kanë qenë qytetarë të rëndëmët. Ta kanë qenë dhe të porositun nga dikush, tam nga Serbia, ekstra për sulm. Po si kur të kishën reagu njësia mbrojtës afërm, kunder shpifje dhe shamis që i kanë bëhë këta, atër konflikti kishte qenë i pashmangshëm. Pra po e thëmë, veprimin që kanë bërë pjesëtarët e mbrojtjes afërt, në këtë pamje, sa ku mujtë me vërejton, kanë tërgu inteligencë jashtëzakonisht mirë. Mirë, atë shojmë edhe njerë pamjet neto kështu, të cilat janë transmituar edhe dje dhe sot, pasaj dhe të flasim sërish ashtu me audio, në mënyrë që ta kemi më të qartë atë se për çfarë po flasim. Regjia i lutëm. Zotairi, provokimet janë tash, pra, thirrje nacionaliste, fyrje, çfarë do të mund të ndodhte në qoftë se do të kishte një kundërreagim? Si zakonisht, si shihet edhe në video, djemët e mbrojtjes së afërt ka qenë jashtëzakonisht përgatitur edhe në rast se ndonjë sulmi fizik. E thash edhe më herët. Mbrojtja e afërt mos është për sulmin fizik në afërsi. Në rast se i rrezikohet perimetri i sigurisë. Është edhe njësia taktike që ai rrim mrapa për ndonjë tam, ne i thëjmë perde, që me mbuluë skortën e presidentit apo të kryeministrit. Në rast se kishte ndodhur dikush nga këta, siç e shoh në grumbull ton të vlizion, shpresoj edhe jam 100% i sigurt që këta djemë mbrojtjes së afërt kishin me mujt me neutralizu të gjithat grumbull që ishin ato. Po tham, shqyqyr, në të fjallin popolore që nuk kanë ronë provokime të tyne. Pra syrë që kishë mund me do dhe me e keqë, ma... Po kanë tregu nga dishmeri, inteligencë, edhe një tërhekje shumë të menqur. Ju po thoni që nuk janë qytetarë të rëndom të ata që e kanë provoku këtë situatë. Në një rast të tilë, kur mbrojtja afërt nuk e parashe situatën se çfarë mund të ndodhë, a duhet shkoj pa protokoll, njeriu i parë i shtetit në një zonë që llogaritet, po them kushtimisht e nxehtë.
Tash po të flas nga ona ime private, tash edhe më herët nuk kam drejt me fol për policinë e Kosovës, nuk jam pjesë e policisë së Kosovës. Nga ajo që kemi mësuar në akademinë tonë, Israel Tactical School, në për zonën Z-ta ku shkon një eskortë në presidentit apo qoftë kryeministit, gjithmonë duhet të qenë zonë e më thonë me vigjilencë edhe me inteligjencë zakonisht madhe, për arsye se jetojnë shumë në territor ku ka rrezikshmëri të lartë. Atëherë shkojnë dy kerë civile apo tri, e vëzhgojnë terrenin, shkojnë para roja ku e bllokon atë pjesën ku ka më moj takimi. Po tash nuk po di se me çfarë. Pra ju po thoni që dje në me që po e cilësoni si të organizuar ka mund të ketë edhe snajperist te këtyre që provokuan edhe të ngjashëm që situata do të mund të eskalonte. Unë thash ta qytetar, nuk jam qytetar të rëndomt. Të janë këtu grupe ekstra të porositur për Serbisë vetëm me bo trazira apo me nisë në incident. Po kësaj radhe nuk ju ka lez, për arsye se djemë të policisë kanë tregu jashtëzakonisht inteligjencë dhe kanë bënë veprim shumë të mirë, që në tërhesh pa zhurëm, pa... Kjo nuk është torpë dhe marrë, më tërhesh policia, policia që të punë e ka. Këtu e njësi për mbrojtë të tafër. Pra është cilje profesionale? Po, njësit elite, cilat shkojnë në zonën zeta për bastisi ose arrestime, ato veprim këtë në ryshe. Dhe përta, ato s'pysin as kalablak, as prit, as kurgjesh. Këtu e kanë vetëm punë më të rejkë, mos me lëndu VIP-in që e kanë mrapa. Dhe më thonë, nuk gozojnë monal, me shkaktu incidente apo konflikt armatosur, për arsye se kanë dikan mrapa që duhet me pështu të gjallë. Gjdoherë Mitrovica është diskutuar, zotë Klinaku, prej pas lutës e këtej, por përna këthejnë këto incidente, serish në tema për Mitrovicën. Kjo që farë ndodhe dje me presidentin në detyr, dhe pretendentin për kryeministë zotë Kurti, të penguar, ose në tentativë për të penguar në një vizit atje, që farë thotë për këtë zonë dhe për Kosovën? Kisha dosh më ndërlidhën, to para se me kalu se kjo tjetër temë, po mdoj që po refillon. Negji, unë mirë. E vendosi. Po, zotë Klinaku, lutem. Lutem, jo, ta vazhdojmë. Mirë, fillimisht më duhet të thonë që diçka që është vërtet e njohur për këtë publikun, që ky incident është ka ardhur ku fushate, është bo për qëllime fushate, është bo për qëllime vote, dhe keqja e kësaj pune është që kjo po na përsëritet vazhdimisht në të gjitha zgjedhjet apo edhe në përgjithësi në skenën tonë politike. Të gjitha partit politike, veçanërisht mas pavarësisë se ky problem ka dalë dhe është theksuar, sidomos mas pavarësisë dhe ka mbetë që një problemi pazgjidhur në rastin e shpallës pavarësisë, që për mua është e natyrshme, sepse ka mbeti tillë për shkak se pavarësia nuk ka ardhur si një marrëveshje në mes të Kosovës e Serbisë, po ka ardhur në kundërshtim me qëndrimin e Serbisë dhe me drejtën tonë legjitime për me shpallë pavarësinë, por problemi ka mbetë. Dhe këtë problem, partitë politike, liderët politik, tash edhe kandidati për kryeministër, pretendenti për kryeministër, edhe ushtrusja dhe tyre së presidentit, po e keqpërdorin në vazhdimësi. Pse? Nuk mendoj... Pse keqpërdorin? Është keqpërdorin për shkak të votave. Është u bon në kofushate, edhe qka është me keqja nuk po bëhet për votat veriut, sepse votat veriut ashtu kështu nuk ka, po bëhet për votat tjugut. Jo vetëm këta që kanë shku dhe kanë provoku incidentin, por edhe pjesa tjetër që ka reaguar nga ona jone, liderve tjerë, ka qenë jo e dura dhe ka qenë pikërisht në qatë vijen e shfryzimit të problemit që kanë betë pa u zhidhë mes Kosovës dhe Serbisë për një grusht vota, për bojena politik, për imazh politik, dhe asë një herë në funksion të zhidhjes e problemit, asë një herë në funksion të një koncepti për të zgjidhur problem. Kjo në ka përcjell, gjatë në ka përcjell edhe në bisedime. Për fat keq, liderët tonë politik, në përgjithësi të gjithë, ama bashkë pa përjashtim, bisedimet në përgjithësi i kanë paranu edhe kanë shku në to, vetëm e vetëm pse kanë qenë nën presionin ndërkombëtar. Edhe ashtu e kanë interpretu para publikut, që na nuk kemë nevojë të bisedojmë me Serbinë për asë gjohë politike, por kërkon unë faktorin ndërkombëtar dhe në shkojmë. Dhe natyrisht, lideri që shkon nën presion dikujt, në çfarë do bisedimi, hajtë do t'jeti pa pregaditur në ato bisedime. Dhe duke qeni pa pregaditur, neve në imponu tema të cilat na është doshtë, ose ti hudhim, ose ti pranojmë. Dhe natyrisht, gjitha, nuk janë hudhë, janë pranu. Dhe kemi shumë koncesione që janë bëhë gjatë bisedime, pikërisht vetëm për shkak të kësaj çështje. Edhe kësaj rrave, u folë edhe nga eksperti sigurisë, po edhe nga ju, edhe një mundësia e një konflikti atje. Është bëthuj se gati pa mundër konflikti. Mund tjetë një incident, mund vratë edhe një njëri e dë. Por një konflikti armatosur, ku forcat e këforit sigurojnë atje, nuk ka.
ato harrane, po një incident mund tjetë, një incident edhe ato i shkurtër, për ndryshe, gjithë e dim që atje e në forcët e këforit, atje e mbuajnë sigurin këfori, ndërso e kanë përdorë dhe e kanë keshë përdorë sërbët, po edhe forcat tona politike nuk e kanë trajtu me seriozitetin e duhur dhe kem situatën që e kem, pra kem një konflikt ngrirë i cili kërkon zgjidhje dhe duhet ja japim atë zgjidhje. Nexhi? Shikom, këta nuk janë qytetarë të mbëllum, janë strukturat të profesionaliste, në që janë të angazhum në bazë të një inteligencë që kanë marrë para prakisht. Dhe më thonë, para se më njësë Sabin Kurti, Vjosë Osmani, atje në Mitrovic, atave që kanë pasë informacionin se ku dhe të shkojnë, që dhe të shkojnë, edhe prandaj janë organizu, edhe krejtë veprimit e tyre janë të përlogaritura. Kjo, unë duhet t'ja marrë një shembul, që do të thotë nëse këto nuk do t'ishen përlogaritura. Në zgjedhjet e vitit 2007, atëherë kam qenë kandidat për kryetar komune nga ona e Bexhet Pacollit. Edhe kur erdhe Bexhet Pacolli në Mitrovic, mbajtëm në tubimin pjesën jugore, a ishte atëherë Bexheti me mbrojtje të afërt, dhe më thonë ishte me këto kjerët e blindume, me gjithën, edhe unë insistova që pa tjetër me dalë në veri. Ata mbrojtja afërt, krejt strukturat, ma dje dhe këta kushret e Bexhet Pacollit, në duket rahime, se dikush tjetër, kur qysh batë, zban me dalë anenej. Dhe thushin, është rrezik, zban me dalë, po une thash, ja kemi dalë tani, janë këtë moment, une shpallë që moje nuk jam kandidat. Edhe i vumë në një presion të tilë, Bexhet Pacolli u detyrua me ma voqefin. Edhe unë nisi me shkuën në veri. Dhe më pa, për të gjithë tjetë, përveç për me, më mua, kjo e papritun. Dhe na... Pasi ju edhe i njofshën për atë pjesë, nuk mund tjeni parë, si shijej... Vetëm pak më leje të thamë pointën e se përduat të flasë në bështetje që para folë që foli dheri me tani. Shkuam vëri dhe me qenë se edhe shoferi, edhe gjithë ta që ishën kolona, dhe më thonë kjerët e blindume e tjerë, ishën të friksuar, edhe nga gjithë mua beti që u bë para prakisht, unë gulfatëm në aty në mahodhën e bëshnjakve. Me veturat që ishin aty, unë zunë rrugë edhe mu para ndërtesës të këshillit kombëtar sërbë, aty ku rrishin, ku ishtë qerdhja që drejtonte, na unë me thëmë, asë nësë më ishim e dalë, asë ata u kërthumë. Atëhere, unë e poshtë, roja që ishte i këshillit kombëtar sërbë aty, pi tute, dhe më honë i ra ajo Motorola pidore. Të gjithë qëtëtarët sërbë që ishin aty, të gjithë ata që ishin të angazhum, u të merun për i tute. Tas nuk më isha me dit, apo tute në ma shumë shqiptarë, ta sërbë. Ta e në tute për arsye se ka posë në ndërkomtarë, se më kujtohet. Po, jo, karabinjer ka posë shumë. Ka tute në i bastisje, nuk e kanë ditë që më një vëzhiti. Ka posë, po vetë faktin që ishin policia, ishin njerëz, do më thonë, ishin kjerët blindume, tjera, natyrisht që ishin sepse për ta ishte, do më thonë, e befasishme, sepse edhe vetë shkurja ishte aty, do më thonë, e papritur. Se borën të vetëm nga insistimi im. Ka qenë vizit, se përëndërme, ka qenë vizit jërë zakon ishte mirë. E Bexhetit, ato është ka kumpohën, të vlizion, dhe me thonë vizit pa paralel. A më s'ke qenë atërë, rësishtë? Jo, jo. Atëherë, kam dalë edhe e kom borë rolin e policit komunikacionit. Njën nga njën i kum liru veturat, dhe më honë i kum vëzuhë, për me mujtë me dalë prej ati kurthi. Po duha, në thonë, reagimi, dhe më thonë, sigurisht, sigur të kishin pasat ata informacion, se kom e arë Bexhet Pacolli aty, e kom e për fushatë të përsenë, kishme qenë diçka ngjashme me këto që fa ka qenë. Po, ata nuk e kanë prejtë, nuk e në pregadit, qytetarët nuk reagojnë aty. Reagojnë njësit strukturat e organizuara. Salim, falë. Qëfar thot kjo, qëfar po diskutohet, qysh dje pas dite dheri mësat? Kjo për mu është një ekskursion populist, që bëhet për të marrë vota njuk duke rizikuar verijën. Një idyli derve cilët kanë dëshirë duken si ajë Mojsiu që i prim poplet në për një uftimi në për shkretirë, dhe bëhë një farë uftimi kështë mesianik që kena me shpëtu verijën, me dërgu këtë mesajë, për të marrë vota. Por,
e kanë marrë një kundër mesaj, fatkeqësisht, këto bandat organizuar, ose që thanë dhe parafolësit, edhe ata dashnë me që një mesaj që pushteti në Prishtinë mund të ndrohet, por këto pushteti nuk ndrohet, se herë ndrohet pushteti në Prishtinë. Edhe për mua është kjo një fatkeqësi, sepse këta duhet të kuptojnë Kurti dhe Osmani që nuk janë dy individ, nuk janë as thjesht dy politikanë, por njëri është president detyr dhe i dyti është lider i opozitës. Edhe njëri është institucion formal, tjetëri është institucion jo formal, po gogja i rëndësishëm e një shtet demokratik. Aq më pak janë dy njerëzit më të votuar në zgjedhjet e fundit. Po, aq më pak kur vjen nuk është thjesht lider i opozitës, por është udhëhet si partisë më të madhe nga zgjedhjet e fundit. Dhe këta duhet ta kuptojnë që duhet fillojnë të sillen si të tillë, si lider institucional dhe jo si dy individ që bëjnë kësa avantura politike, pavarësisht ta e bëjnë prej vullnetit mirë apo prej interesit tyre, po kjo për mu është papjekuri institucionale, pikë spari nga presidenti janë detyrë, por edhe nga Zoti Kurti cili pretendon të jetë kryeministër i ardhshme. Një problem që unë e shoh është se me tilla provokime faturën e paguajnë popullësia shqiptare në veri. Unë jam shumë i shqetësuar çfarë ndodh nëse ne provokojmë diçka që fatmirësisht s'ka ndodhë, po që mundet me ndodhë në kësi situata dhe pasnej ai shkaktari, ai provokusi situatës tërhiqet në jug me mbrojtjen që ja ofron shteti ose policia, po çfarë do të ndodhë, pyetja më e madhe mbetet me shqiptarët që jetojnë atje tani më 22 vite terrorizum prej struktura paralele dhe mund të imagjinoni një situatë më tensionuar se sa të friksuar do të ishin shqiptarët që jetojnë më ato nibrit. Dhe mesazhi që duhet ta është dashur ta dërgojnë dhe duhet ta dërgojnë Kurti dhe Osmani, njerëz si kandidat për kryeministë, tjetër si kandidate për presidente, është që institucionet e Kosovës, shteti i Kosovës do të ketë qasje integruese në raport me veriun. Domethënë ta do të dërgojnë mesazhin që do të hapin ura komunikimi me veriun, që do të jenë aty për ta zgjidhur çështjen dhe jo për t'i hedhur benzinë zjarrit, sepse veprimet e tilla provokuese për mua janë axhamillëk politik dhe për një grosh të votash vjen rrezik. Çfarë nëse është ashtu siç e thot zoti Spahiu, që nuk e kanë pritur një reagim të tillë të orkestruar dhe të organizuar. Prandaj ne jemi shtet dhe i kemi institucionet e sigurisë, sepse nuk pras që Albin Kurti as Vjosa Osmani ta shohin nëndër nëse do të ketë në ato nibrit struktura paralele ose provokator sikur këta banditë këtu që pishofin. Prandaj ekzistojnë institucionet e sigurisë, ekziston shërbimi informativ i shtetit, ekziston policia, e cila po ashtu i ka departamentin e vetë informacionit, dhe duhet marrë paraprakisht informacion së pari rreth sigurisë së asaj në zone ku do ta vizitosh, dhe së dyti ta angazhosh nëse është e domosdoshme të shkosh atje, forca shtesë sigurisë. Ne kemi pasur një rast, nuk ka qenë vizita një politikoni, por ka qenë koha kur është arrestuar Gjuriqi, ne kemi pa çka do të thotë kur shkon shteti, qoftë në veri, edhe sa hapësirë ju lënë banditave si këta se kanë provuar dhe atëherë me friksu policinë e Kosovës, na kujtohet gjithve në alborën e asaj sallës ku po mbahej mbledhja famshme, por mas aty ne fshok bombave të para, ata nuk e kanë ditë ka me gjetë rrugën me ikë. Pra, prandaj jemi shtet dhe prandaj duhet shfrytëzuar kapacitetet shtetërore edhe jo më unisë në kësi harakiri politik. Ndërkohë, regjia po na përcjell me pamje të provokimeve të vazhdueshme me trenin rus që u quaj në atë kohë, aksioni për marrjen e pikave të kufitare e të tjera tjera. Me këtë që tha parafolësi juaj, i bie që sistemi sigurisë dhe informativ nuk ka qenë informuar, nuk është kërkuar prej tij se çfarë do të mund të thotë në një rast të tillë, e kanë parë të parashyeshme apo çfarë sipas jush? Unë ju thashë më herët, tash po citoj edhe thashë ata parafolësin. Dalloni njësitë mbrojtjes së afër me njësitë elitare të cilat shkojnë me kryen aksion suksesshëm, siç është treni, arrestimi i Gjuriqit, ose bastisë tjera që ka ndodhë. Pra po këthejnë atë mbrojtje afër. Këta e kanë për detyrë me rujtë qatë lider që e kanë makinë, e ju me dëmtu. Këta nuk kanë shku me luftu me këtë grupë, bandav serbe, që kanë qenë ato për provokim. Dalani këtu, njësit elite, ku shkojnë veri, dhe me thonë shkojnë me kry një mision. Kanë pajisje pak matrona, kanë ato blinda, kanë armatim matë gjatë,
kanë organizim, njerëz, strategji, normal, mlidhet inteligjenca, mlidhen gjitha departamentet dhe krimet të rona, ku do me vepru me një mision pak më të sukseshëm. Kjo që pe lidhu me dje, për jo thamë prapë, si kur të kishtë ndodhë vetëm një konflikt i vogël fizik, që ta djemë që i njofën, brojtë e safrën, të ku një 90% që i njofën, janë që i djemë pregaditur mirë, që nuk e këshin lëshua se një të gjallë ato. Kishin vdek vetë, po lider të këshin brojtë. Jënë betun ata për këtë punë, se i njofë shumë mirë. Po këta e kanë tregu djemë maturin njerë zakonisht madhe. Edhe nuk kanë hinë konflikt fizik. Për ndyshe këshin dalë fituse. Po dorë zoti kur mos të bijnë konflikt, në si rase, në si banda. Edhe ato është ka tha, zoti Spahiu, ne e dim që Mitrovica o zonë nëzajtë. Sidomos e pjesë e veriut. Nuk shkohet edhe bashkë. Po flasim të shkojnë... zona nxehtë atë. Kto janë pamjet kur janë djegë pika. Jo, këtu s'ka qenë nën sa e diun ne, tash po flas, tash domethënë nuk kanë dorë me fol për kompetencat e policisë së Kosovës. Jo, jo. Këtu nuk kanë qenë kur janë koll këtu policia e Kosovës. Jo, se... po flasim për zonën e nxehtë problematike. Po. Sikur të kishin me qenë njësitë elite sot çiko Kosovën, çit vend, çito ngjarje nuk kishin ndodhur. Po kanë qenë ndërkombëtar. Edhe janë të rrekë, edhe shihin në përvitë çu shtrëheqën, po thon ti shikon djemton, po të bëj bej këtu ishin kishin shumë më vëra më të rrekë. Zgjinoku provokimet, tranzitat kanë qenë sistematike në atë pjesë, nga kjo, pastaj marrja pikave kufitare, e të tjera, e të tjera. Ju jeni si Lëvizje për Bashkim me një ide dhe koncept qartë se çfarë duhet ndodhë. A mund të na sjellin këto një diçka çfarë ju prej kohësh e përkrani? Ne vazhdimisht i trajtojmë incidentet, tranzitat e këto se vërtet vjen një farë lloj spektakli, po e vërteta është jeta e përditshme, andena është një jetë e organizuar nga një shtet tjetër, jo nga shteti i Kosovës. Jetën atje nuk kem pse fshehim edhe nuk kem pse nuk e trajtojmë si duhet e sa duhet e organizojnë Sarbët dhe Serbia. Nuk e organizon Kosova. Edhe ata polis që i kemi atje në shumicën e rasteve kryjnë detyrat të cilat i morrin nga Sarbët dhe nga Serbia dhe jo nga Kosova. Ajo zonë në përgjithsi është një pjesë e pazgjidhur e problemit shqiptaro-sarbi që ka një shekull që ka mbetë pa zgjidhur. Është zgjidhur pjesa nën Iber, do thotë është zgjidhur me pavarësinë e Kosovës, është e pakthyeshme, na kanë thonë të gjithë, na ka thonë gjyqi ndërkombëtar i arbitrazhit, na ka thonë departamenti i shtetit, e thonë secili institucion, dhe aty s'kemi çka trajtojmë. Por kemi trajtimin e veriut të cilin nuk e kena trajtuar asnjëherë sa as i duhet. Incidentet janë veç pasojë e mos zgjidhjes, edhe kanë me ardhur herë pas here. Po fatkesia është që nuk po e lëm të qetë edhe pjesën tjetër dhe po pengojnë edhe në zhvillimin e normal politike, se të ekonomisë, se të gjitha sferave për shkak të mos zgjidhjes së këtij problemi. Kështu që liderëve në Kosovë në përgjithësi ju mbetet të ulen, them gjithsesi të ulen se kjo don edhe një unitet edhe të hartojnë strategjinë daljes nga ky problem. Por të mos lejuar që shteti vazhdimisht ndodhet në incidente, në djegje, në probleme të tilla. Është një fat i mirë në këtë problematikën e mbetur shqiptarë-serbe që kemi edhe një pjesë të shqiptarëve që kanë mbetë në Serbi, po thuaj se të ngjashme me këto të veriut. Dhe një trajtim i mirë i këtyn e dy çështjeve kishmë ju dhënë një zgjidhje që kishmë shkuar në favor edhe serbëve, kishmë shkuar në favor edhe tonin. Dhe këto zgjidhje ne s'po ku jemi uli, kemi trajtu në atë kohë, duke po që shtetet e bashkuara veçanërisht po faktorin ndërkombëtar përgjithësi kanë qenë kundër ndryshimit të kufive, ne kemi ulë dhe kemi hartu strategjinë e reciprocitetit në të drejta. Do të thotë drejtat që i marrin Leposaviçi, Zubin Potoku, Zveçani, respektivisht serbët që jetojnë atje, ti kanë edhe Preshiva, Bujanovci, Medvegja. Pra, përkohësisht edhe ne jemi pajtuar që kufit mos të preken, meqense faktorët ndërkombëtar nuk pajtohen. Diçka që është dosht politika jonë ta trajtoj me seriozitetin më të madhen, është që në vitin 2017-18, spoku në drejtimin e hapjes së kësaj problematike, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë shumë liberale, kanë leju hapjen e kësaj problematike, por padrejtësisht shumë njerëz, madje edhe ata që janë drejt për drejt për shkëmbimin e territoreve, thonë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë për shkëmbim. S'është e vërteta, e vërteta është që ata kanë leju trajtimin e saj, se deri në 2017 nuk është leju.
Nuk është lejuaj të rejtë, ajo më qitë në tavolinë fare. E kemi një deklaratë të zonjës Osmani që e ka dhënë brëmë, po është publikuar sa dhe zonjët Kurti për këtë debatin, për këmbim teritorisht, për atë nëse edhe ajo pjesë është me tapi e Kosovës apo dhuratit i kujtë. A ndjekim këtë deklaratë të zonjës Osmani, të zonjët Kurti, po ashtu dhe të kryetarit, të zonjët Bahtiri, ndërkohë regjia i lutëm a bëni gati lidhjen me zonjën Safet Kamberi nga Mitrovica atje për të marrë edhe opinionin e tij. Ndjekim fillimisht këtë deklaratë. Që dhe në ju këmë bërë kërkes bashka me përfasus të juj edhe të ish kryetari, por edhe ish kryeministri Isa Mustafa për të nga ndalë në ndihmë dhe ai asur u lorë për juve dhe për kërkesën e juve. E vetëm e qeverisja Kurti, e cili ardhë atë shkurt, i ka donë 1 milion euro për investimet për shtëpiat e shqiptarëve në veri. Po shpresoj shumë që ju të gjithë bashkë me ne do të arrim të bëjmë këtë ndryshim të madh, i cili në radhë të parë kupton që këto toka kanë qenë gjithmonë tonat, e asnjëherë dhurata të Rankovicit, kurse ata që i kanë cilësuesit të tilla, nuk e kanë më kur vendin në institucione, as më pak të marrin besimin tuaj. Ne do të angazhohemi që të respektohet e drejta e pronës, e drejta e banimit, me qenë se vim që ata të cilët janë të kësaj lagje, por nuk janë më në këtë lagje, ata nuk kanë shkuar për luks diku tjetër, apo për qef në ndonjë qytet tjetër. Por, ka qenë trysnia, dhuna, ajo i cila i ka detyruar që të shpërngulen, me që rastë edhe shumë shtëpi janë të shkatëruara. Edhe renovimi i tyre, edhe drejta e pronës duhet të restaurohet. Pra këto deklaratat e zonjës Osmani, Kurti dhe zotit Bahtiri, zotit Spahiu, zonja Osmani e thatë që është bërë debat shumë nëse dhe ato pjesë janë të Kosovës me tapi, apo për debatin që dikur u përfol se mund të kenë qenë edhe dhurata? Shikon, së pari nuk duhet të konsiderohet provokim vizita e presidentit, kryeministit, apo cilit do politikan të Kosovës në veri. A nuk është provokim? Kush po e cilë sënë provokim? Fitimi e tha, po mdoj po kjo duhet kjo diskurs të lagot komplet pej fjallorit tonë politik. A na duhet të diskutojmë nëse ndodhen problemet e tila, duhet të diskutojmë rrëthasojnë se ku ka qalu puna. Kush ka qenë, a ka qenë problem i policis, i AKI-s, apo i vetë liderve politik, të cilet nuk i kanë përfil, ndoshta, përmëndoj, sugjerimet profesionale e tjere tërë të institucionë përkatëse. Këto gjëra duhet mu diskutu, sigurisht, por jo edhe e drejta për me vizitu në cilin do ko, cilin do pjesë të Kosovës. Kosova është një dhe pandashme, ndash në Dragasht, ndash në Posavec, ndash në Pej, ndash në Gamenic, ku dhe qoftë. Kështu duhet të trajtohet në diskursin tonë publik. Ajo qëfar thanë, nëtërisht, kështë pjese përbërse një fushate normale. Qa do thoshtë, do të premtojshin, do të shojshin, po mdoj pushtetin për aprak, do të japin premtimet të cilat do e realizojnë apo s'do e realizojnë, mbetet të shihet. Kjo ishte një fushat, për mua një fushat normale, dhe ata që do t'a besojnë, edhe do t'vetojnë, ata që s'i besojnë, prapë se prapë, s'kanë me votu, kanë me votu ata tjertë, por gjithësësi, një gjë, dhe më thonë, është që duhet pa tjetër të hekëm nga diskursi kjo që vizita përbën provokim. Fitim? Jo, vishë për sëqare, më në vizitën në vetë vete nuk e quita provokime. Por, i thash, pa pjekuri institucionale dhe mos profesionalizëm, dhe profesional në kuptimin e mos koordinimit me agjensit ose institucionet e siguris. Kure përmenda fjallën provokim, ishte për të ardhë, më thash, qasja, këta mesajë që duhet të dërgojnë, jo vetëm këta dhe, po së cili do lider është, në tarë në qasja ndaj veriut dhe problemit e veriut, duhet jetë integruse dhe konstruktive dhe jo provokuse. Nuk thashtë që vizitan vetë vetë është provokim, por thashtë që është mos papjekuri politike nga mënyra së si është vërë,
dhe askush nuk e konteston që ajo është territor i Kosovës, por askush nuk mund ta konteston që situata nuk është një lloj e ndjeshme në veri, sigur në Dragash, nuk mund të flasim me iluzione, sepse realisht kërkohet një koordinim tjetër për të shkuar në veri, si që spjegoja zotis Pejo me rasin e vizitës ti me presidentin Pacolli, nuk është njëjtë të vizitohet Veriu dhe të vizitohet Dragashi. Pra, në këtë kuptim kërkohet pjekuri politike edhe një qasje më institucionale, edhe në aspektin e koordinimit me institucionet e sigurisë, pa edhe në aspektin e mesazhi që e dërgon në momentin që pretendon se do të jesh kryeministër ose president, fundjavë ligjërisht je kryeministër dhe president edhe i asaj pjese, dhe mendoj që duhet gjetur gjuha e duhur dhe metodat e duhura të komunikimit me veriun, por unë thash që nuk guxon të provokohet dhe të rrezikohet siguria e shqiptarëve të pakt që jetojnë në veri. Sepse realisht kjo ka mund të eskaloj dhe këta lideri kishim pas në Prishtinë, por ne nuk, domethënë ata shqiptarë që jetojnë anej kishin me qenë të rrezikuar për shkak të kësaj vizite. Kurse kjo që tha Avniu, rreth këmbimit teritorëve... Po flasim për këtë nëse ka pas koordinim, të lutëm një gjithë. Sepse sot ka qenë zoti Daud Haradinaj, nëse tash është kjo në vazhdim e asaj, për çfarë ndodhi ditët e fundit. Zoti Daud Haradinaj ka qenë në veritë e Mitrovicës, ka bërë një postim në Facebook, ku thot që Mitrovica e vlerave historike dhe ekonomike nuk do të mbetet pa mbështetje, ashtu siç nuk do të mbetet pa përfaqësim në Parlamentin e Republikës së Kosovës. Ndodhi një vizitë një ditë pas kësaj për çfarë po flasim. Është zoti Armand Zejma, ministri i detyrë i shëndetësisë, që ka postuar edhe ai fotografitë e tij në Facebook ku ka qenë në veritë e Mitrovicës dhe thotë se shërbimi për vendin nuk bëhet vetëm kur kërkohet vota prej qytetarit, por kur ka përgjegjësi institucionale, ushtron autoritetin në interes të qytetarit të vendit. Besoj edhe ato foto do t'i kemi pas pak, thotë se në zgjedhjet lokale një vizit në një nga qendrat e votimit në Mitrovicë e Veriut për të mbikëqyr zbatimin e masave të vendosura nga qeveria e Kosovës në parandalimin e përhapjes së pandemisë COVID-19. Prandaj po e cilësojmë si një pjesë të Kosovës e cila çdo herë është përdorur dhe në cilën ka pas tensione të vazhdueshme. Është zoti Xhelal Sveshta, ai është ministër i punëve të brendshme nga lëvizja vetëvendosje, i cili ka lëshuar një reagim po ashtu në Facebook. I madhe i vogël e dinë se në Kosovë ekziston një problem i quajtur administrimi veriut. Dijen edhe shkaktarët, edhe mirëmbajtësit e këtij problemi, e ata nuk janë banorët e gjitha etnive. Banorët shqiptarë, serb, bosnjak, rom, në fakt janë viktimat që duan të shpëtojnë sa më shpejt kësaj situate dhe të kthejnë normalitetin e sundimit të ligjit. Qytetarët e kanë kuptuar, prandaj edhe do të na votojnë masovikisht për referendumin e 14 shkurtit. Sa për grupet kriminale dhe ato e kanë kuptuar se si po shkojnë gjërat, prandaj po bëjnë provokimet të kota, realitetin do ta kuptojnë pas 15 shkurtit. Kështu, thot zoti Xhelal Sveshta, ishë ministri i punëve të brendshme, zoti Klinaku, do doja një koment tuajnë për këto, çfarë ndodhe në 24 orët të fundit, vizita sistematike, gjithë si një loj kunder përgjigjen dhe asaj çfarë ndodhe. Si deklaroj me të Albin Kurtit, Vjosës, tash Xhelalit, gjitha janë pashtu një vazhdë, gjitha në fënde kanë qëtë ma votën, se unë e kam e zilë problemin e veriut, po e vërteta është që nga gjitha partit politike, jo vetëm kësoj rave, po në gjitha partit politike në nuk kemi pa një zidhje, nuk kemi pa një plan të tyre qysh kanë me zidhë atë problematikë. Për ju them këtu në studio që ajo nuk është problem ushtarak, nuk është problem policor, sepse atje është këfori, nuk ke as me kanë lufton. Nuk kemi kënë luftan atje, o kjo është problem politik, zgjidhjen duhet ta japim politike. Dhe zgjidhja politike nënkupton të ulin lider politik, të hartojnë një platformë. Platformë, çka janë gjendje me bo me zgjidhë këtë problem. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, faktori ndërkombëtar në përgjithësi, janë tepër të interesuara që Serbinë ta tërheqin drejt BE-s, janë të interesuara ta tërheqin nga kthetrat e Rusisë dhe të Kinës. Është moment jashtëzakonisht i favorshëm për Kosovën që kjo më shfrytëzon të mirën e Kosovës dhe me zgjidh këtë problematikë. Ndërsa ne jemi lëshu në veriun për me marrë vota në njëgë. Kjo është për mendimin tim skandaloze, është e tërpshme, është e damshme dhe damet e saj kena me i pa. Këto 20 vjetë në edhe kemi pa shumë damet kësaj neglijhince. Shikojnë qytetin e ndarë të Mitrovicës, pjesën veriore, shikojnë 20 vjetë ajo ka mbetë jo në sovranitetin e Kosovës, ajo ka mbetë në sovranitetin e Serbëve dhe Serbisë.
Ata madje edhe kemi shpall, ligjërisht e kemi shpall si komun me shumicë serbe dhe pushtetin vazhdimisht e mbajnë serb. Dhe shumica shqiptare që ka qenë andej ka shit shumë prona dhe kemi me pas shumë problem me rikthy. Do thotë na duhet më ul me trajtu seriozisht, me hartu platformën politike edhe bashkë me liderët edhe në të Kosovës lindore, më ullë me bo një strategji me dalë për dhej kësoj situate. Nas një mënyrë me incidenta, me djegja, me ushtria, me polici, nuk zgjidhët ashtu, jo për faktin se atje jënë sërbët apo bandët kriminale që i quinë, është ka do që qërë do që i quinë, por për shkak se sigurin atje e bëkëfori, edhe e bëkëfori dhe për zgjidhje. Nuk ka rrugë tjetër. Ska rrugë tjetër, është edhe një reagim i kandidatit për kryeministër nga Partia Demokratike të Kosovës, ushtruesit e detyrës sekretarit të kësaj partie. Unë do doja t'ju thojë ju që të mos lejoni që ta godet për çanë PDK-n për një grusht votash, por t'jemi të bashkuar sepse nuk ka subjekt politik si PDK që bashkon më shumë se 7 zona. Imagjinoni ushtruesin e detyrës së presidentes, e cila u ngut një orë pasi shkoi Hashim Thaçi, dje bëri tur e vrap për një grusht votash bashkë me kryeministin e famshëm Drejt Veriut. Dolën 15 fëmijë serbe, ndalen kolonën e ushtruesit të dyrës së presidentit, e ndalen ish kryeministrin. Unë ju them se viti 2011 i kemi qit pikat, pamjet për cilat po flasim pak ma heret, me 2017 e kemi ndaluar trenin, edhe ato pamje pam, e të cilin Vučićit dëshiron dhe ta përdor të përfushat, kur kemi ndaluar trenin, AKI e ka pasur njeriun brenda në tren. Kjo është një diçka që për të parën herë po e dëgjoj. Në 2018 i kemi thënë Gjuricit, nëse don me hynë Kosovë, lyp leje. Nuk na ka lyp leje, kemi arrestu dhe kemi ngresh zhagne për Prishtinë. Me 2019, presidenti jon ka ecur në Ujman dhe nuk ka pasur asnjë problem. Ky është edhe reagimi i Zotit Hoxhaj. E njëta gjuhë, e njëta fushat, e njëta tendencë sikur e vizitës djeshme. Dhe të ne kemi ndalë trenin, po si është situata atje? Çka është me rëndësia e nalë e asoj treni kur ne dim situatën që është? Ne dim kush administran me Veriun, ne dim që Veriu është jashtë sovranitetit Kosovës. Shka ko lidhja kemi nalë trenin dhe ja kemi arrestu e Gjuricin. Pra, këto janë incidente sporadike që kanë me nëndodhë, sepse atje është problemi i pazgjidhur. Për mua është kjo në rëndësishme personi AKI-s në tren në kohën kur është ndalë treni. Si ekspert sigurie dhe antiterrorizmi. Por ka qenë duket publike se mos të ndërhyr Ridvani, do duket se është përmend edhe në atë kohë. Mbas edhe është përmend. Mos pun kujtohet. Ky është shteti, thashë më herët, me permisione të tilla, me operacione të tilla ku morin pjesë njësitë elitare, normal që duhet me pas një shërbimi të inteligjencë në zona të nxehta. Edhe unë po dëgjoj për herë të parë, po po mika shumë mirë për arsye se shteti ka tregu forcë në veritë Mitrovicës. Me 3-4 aksione se i bëjmë mend unë. Dhe me të vërtet është me të bërë kërënë. Nërko pamjet që bëjshumë janë pamjet kur janë marë pikat kufitare. Këto po du me thonë, unë e i kësha lutë, po thamë prapë nuk du me folë në polisi, si kësha lutë të gjithë liderët politikë, që mos ti kesh përdorin të adjem për arsye të veta politike, jo veri, jo jugi. Të adjem janë shpresa Kosovës, të adjem janë siguria vendit. Atëherë, mos i shumë si pas dëshira këto në veri e njëg ti përdorin për fushat. Ta e din me bo punën e vetë që shëbojnë gjdo njësi, po unë e kumë thonë edhe më herët në për intervjisë tjetër, njësit elite që i ka Kosova, kanë të regu punë që njësit më të mirën në rajon, muna më thonë në Balkan. Kanë të regu profesionalizmin e vetë. Nuk është letë me shku me një zonë zetë, me kry një basise, kur e dim që është qerë dhe kriminelve. Nuk është letë me shku në veritë Mitrovicës me arrestu një gjurish, kur e dim që është i delegu një shtetit sërbë. E ato ka mujtë me që një konflikt jashtëzakonisht i keshë. Po prapë kanë të regu maturi, inteligencë dhe profesionalizm punë vetë. Ti është mesazhi im, kisha lutë të gjithë liderët politikë që mos i kishë përdorin të adjemët e institucioneve të sigurisë për interesat vetë politike. Ndërkohë rëgjia e lutë ma, kemi zotin Kamberin e linë, ende jo. Formalisht zotin Spaju, Veriu administrohet nga Prishtina, po thëmë, nga qeveria në Prishtinë, po praktikisht me që edhe vinin nga Mitrovica, jeta atje duket që është krejt tjetër në raport me këtë pjesën tjetër. Jo, dhe bashkë, po më dojë, shikoni aty, ka një zonës komandant policisë regionale që quhet të... e që është njërë ndër komandantët më të mirë që e ka, po më dojë, policia Kosovës, funksionojnë institucionet më pak ose më shumë sukses, disa
funksionojnë më me sukses, varësisht për njerëzve, varësisht se son kryet institucione janë patriot, ata kanë më shumë qasje në veri. Ata që smërzitën fort për veriun, kanë më pak qasje. Të zonë, nëse marëm disa institucionet, Komisione Pavarë për Media, nuk ka qasje në veri. RTK2-shi, për shembull, nuk shihet në veri. RTK1-shi nuk shihet në veri. Domthonë, këtu një institucion nuk është duke kry punën si duhet. Policia, për shembull, në kohën kur ka qenë komandanti policisë Behar Selimi. Apo? Po, po, Selimi. Jo, Selim vetë. Behar Selimi e ka pasur emrin nëse do fol për ato. Ishte emrin saktë kidëm. Tash është Besim Hoti. Po Besim Hoti po më komandon, po komandanti policisë për i përgjithshëm i policisë. Ky që ishte shefi i AKI-së, miku tani nga Shpendmaxhuni. Po, Shpendmaxhuni në fakt, më falni. A e rriti që edhe uniformat e policisë më ndruhemi që në flamurin kombëtar të Kosovës, e sot në Lepo Savje që ki e në zupin për toke që e ki e për shembol me simbolit kombëtarë të Kosovës i ki polici, edhe pavarësisht etnisë qëfar janë. Do më thonë, disa institucione, ato që kanë dashtë, ato që kanë tregu pak guxim, pak patriotizëm, ato kanë dëpërtu në veri. Ato që ose janë friksu, ose janë të bleme, për shembol, prej agjencive inteligencët të Serbisë, nuk kanë vepru, kanë qurë rrugë. Po, për shembol, që më ta marrë një shembol. Si pas planit atisore, si pas ligjit Kosovës, shprejhë adekuate është jo Komuna e Mitrovicës Veriore, Komuna e Mitrovicës Jugore, po Komuna Jugore e Mitrovicës, Komuna Veriore e Mitrovicës, sepse bëtë fjallë për një qytet me dy komuna. Qikur të mund të ishte Komuna Jugore e Prishtinës, Komuna Veriore, Komuna Lindore, Prishtinore, fjallë. Si drenica që me dy komuna, Skëndëraj Drenas. Po, dhe më thonë, po është një drenicë, me gjitha. Personi që ka promovu i pari termin Mitrovica Veriore, po, është Valdet e Dakë. E marë pasaj edhe një grumbull tjerë, do mënë politikanësh në inercion, një kanisme përdorë këtë temë. Gjë që është shumë rëndësi për jetën politikën, nuk është veç si është një shprejhje e zakonshme. Unë, do më thunë, tani ju bëj apel edhe për mes televizionit që ata politikanë që janë patriot me pos kujdes në kësi terma. Êshtë edhe reagimi i kryeministit në detyrë, Zotit Hoti, cili thotë se nuk duhet të ketë sjellit e tilat pa matura për të provokuar, si që taj potencialisht incidente për vota në këtë fushat parazëdore, cila zyrtarisht ende nuk ka nisur, por që, si që e thate dhe ma eret, gjithë shka lidhet në funksion asaj që për të marë sa më shumë vota, por nuk di sa vota ka në atë piesë për partijë qiptare. Nuk është votat se për mua, për shumë votën time, e merë ajë politikani cili ka një qasje më të drejt ndaj veriut. Edhe pëse unë nuk jetojnë në veri, jetojnë në jukë. Sepse unë e di që veriu i Kosovës është thelbi problemit Kosovës. Veriu i Kosovës nuk është diçka specifike. Mitrovica nuk është, që që a thonë shumë politikanë, është një qështje specifike e Kosovës e tjerë. Jo, nuk është qështje specifike. Specifike du më thonë kërë në një thes me patligjona ndodhët një kastravetë. Se qaj kastravetë si o specifik, se është ndryshon nga tjerë. Po në qështja Mitrovicës është thelbi i problemit Kosovës. Dëshkojme, se përna prendimit të drejtë për drejtë, Zoti Kamberi, pasaj duke. Apo e ndër nuk është gjia, po, më falë një gjia. Prandaj, aji cili drejtohat aty, që ka qasën e duhur, e merë dhe votën time. Sigurisht edhe votën e shumë njëzve të tjera anën bënë Kosovës. Prandaj, kjo është shumë në nësi se qëfar mesajë për jepë. Ja dhe Enver Hoxhaj u përpoq të na binë që qasja e Partisë Demokratike ndaj veriut ka qenë e tjilë e qëfare... Zoti Kamberi, mirë mbrëma, përshëndetje. Mirë mbrëma? Po, po, ju dëgjoj, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Dhe isha të marë komentin e juaj me që keni pas pozitë zyrtare në Mitrovicë, jeni kryetari degës e LDK-së atje, person që jeni marë sa vjetë me zhvillimet në Mitrovicë, me që edhe atje jetoni dhe veproni. Kjo qëfar ndodhi mbrëm dhe qëfar pëndodhë në orët që po jetojmë, po komentohet në format e ndryshme, çfarë thot për ju?
Përshëndetje për ju, shikuset, për musafirët në studio të. Mitrovica, që është e vërteta, është një gjendje faktike, për cilën po besoj që opinioni kosovar është i informum, në veçantë i po flasë për pjesën veriore atje. Nuk është situata e cila realisht i kemi dëshëru dhe dëshërojmë gjithë Kosova dhe kosovarët përgjithësi, edhe thëmë të në veçantë i po flasë për sigurinë e shqiptarëve në atë pjesë, veçantë i tek plazha e Krujt Vitakut, kodra e minatorëve që është një prej vendbanime më të thella në veriun e Mitrovicës, plazha e Boshnjakëve. Ka një dallim që është e vërteta në raport me vitet paraprake, ka se atje banorët shqiptarë mund lëvizin. Mirë po gjithherë është në ndërdijen e tyre frika në raport me sigurinë. Mirë po, vizita e djeshme në veçantë po flas e eskortës së presidentes, në një kohë fushate unë konsideroj që ka rreziku situatën e sigurisë atje, edhe pse në rrethona tjera, në rrethona ma jashtë një procesi zgjedhor, jashtë një fushate zgjedhore, vizitat e zyrtarëve të lashtë të nërë kishin me qenë shumë normale, po jo në situatë të fushatës, ku realisht situata është shumë e ndishme dhe kjo besoj që dje ka mund të jetë ndoshta fatale për banorët shqiptar të asaj pjese dhe kjo e ka rreziku në një masë edhe ashtu situatën e bresht në veriun e Mitrovicës. Po, ju po thoni kështu, por konkurent juaj politik dikur bashkëpunëtor, zoti Peci, që tash është në listë me zotin Kurti bashkë me zonin Osmani, thotë që po shpërfaqet ajo çfarë partitë vjetra tash sa kohë kanë bërë duke dëshmuar dhe faktuar se nuk e kanë shtrir faktikisht autoritetin në atë pjesë të vendit. Po pa do është kështu thëm çona në këtë çështje, mirë po edhe Vjosa dhe Fatoni kanë qenë pjesë e lidhjes demokratike deri dje, domethënë edhe ata kanë qenë dhe kanë nëse veç thuhet kështu edhe ata janë përgjithës për mos shtrimin e sovranitetit në atë pjesë. Prandaj ne duhet të jemi korrekt në rand parë me vetveten, mirë po edhe me qytetarët, sepse ne kemi pa të përgjegjësitëm edhe institucionale edhe gjendër subjekte dhe tash nuk mundem të sillem sikurse jemi thëm kështu prej sotit në skenën politike. Mirë po, prapo thëm, me përgjegjësinë më të lartë, dje vizita në atë formë, e cila është po thuj se në një fushatë edhe zyrtare, tash jemi vetë edhe në parajtë fushatë zyrtare, ka qenë e papranueshme, sepse atje banorë shqiptarë, veçanti, e kanë rritë pasigurinë e tyre në atë pjesë, pra ndaj ne, bile spaku në këtu fushata, nuk e kemi për obligim dhe duhet jemi shumë të kujdesshëm, veçanti, me banorët shqiptarë të aty në zonat të cilat, realisht kodra minatorëve është një prej zonave më të thella të Mitrovicës ku jetojnë shqiptarët, edhe pse një numër i vogël që është e vërteta, mirë po spaku të kujdesemi që ata mos të rrisën pasigurinë edhe ashtu të presht në atë pjesë. Por pse po thoni e papranueshme presidenti dhe çdo qytetar i Republikës ka të drejtë të shkojë në atë pjesë? Zoti Gamberi. Unë gjithsesi ndoshta s'u kuptum drejt. Në një situatë tjetër, në një situatë ku nuk ka procese zgjedhore që ne ti mos i keq përdorim këto situata, unë jam shumë i bindur se vizita e presidentit, qoftë e kryeministrit, qoftë e zyrtarëve të tjerë shtetënor të Kosovës fundi-fundit e ata e kanë për obligim që të kenë vizita dhe tje dhe të ndojnë që të shtrihet sa më shumë prezenca institucioneve kosovare në atë pjesë. Mirë, po kjo e djeshit ka qenë absolut çështje politike, çështje marketingut për fushatë dhe nuk ka qenë shumë në interesin e banorëve atje për dalë, po sa për bo filma dhe sa për bo, thëmë kështu, një fushatë me pjesën e shqiptarëve të cilë realisht siguria tyneve nuk është në formën ose në nivelin matë mirë të mënë shumë. Zoti Gamberi, falinderit shumë për këtë lidhët e drejtë për drejtë. Ishte knasi, falinderit. Ndërko, kam pas një dakordim parim edhe me zotin Bakhtiri që të kem një lidhje telefonike me të, por është e pa mundur në këto momente nuk e hapë telefonin, sepse do doja të merja dhe reagimin e ti, është përfolur shumë, ka kërkuar falje për incidentin, për gestin që e ka bërë me një qytetarë një tubim aty, dhe ka thënë që i ka sqaruar të gjitha gjërat.
Në aspektin politik, ajo që farë ndodhe, tash a mund vim në një situatë kur duhet më ndodhe ndryshe për veriun, fitim apo duhet të shkohet gjithë si që shtën gjithë herë? Kurti dhe Osmani ta marrin një mësim nga kjo ngjarje. Të më thonë që ta ndrojnë njërën se si e shohin qasjën ndaj veriut. Fatë këtësisht jam i shqetsum që mësimi nuk e kanë marrë, se e po është deklaratën e zëvendës ministrit vranshëm nga vetë vendosja Gjedel Sveqlës, i cili vazhdojnë me folë dhe me për pojena politikë, me një gjuhë shumë politike, kur fletë për një problem gogja sensitiv nacional që është veriu. Dhe më thonë, me menu që dhe ajo fjallore që mafia lidhër me qeverit në Prishtinë, të mund kjo është veç fushat para elektorale dhe është shumë lartë vërtetës së shpjegimit të gjendjes në veri. Në fushat jemi? Po, absolutisht, po kjo është një temë shumë sensitive, bashkim për me këshirë tash me marë vota edhe qëto po në këtë vend, po mirën votat për gjithë shka, të shofim edhe për me veriun. Po, kush do që menën, që për fajt partive politike kam betë veriun, qësh është, po më të nga kalëzën që odesh me bu këto partit politike, këto qeveri dhe i tash, edhe në këtë razotit sveqle ka qenë zëvendës ministri brandë, shumë më të nga kalëzën qësh odesh me abu qeveri para praket, 20 vitet fundit, me të nga bon planin operativ, qoftë diplomatik, qoftë një ndërhyrje policërë ushtarake, veç me të nga kalëzën që odesh me bu këto parti, që se pas kanë bua, me të nga kalëzën sos gota i aksion, qoftë diplomatik, qoftë policërë, edhe me ta jep zotimin që nësaj menon që për 30 dit një qeveri para 10 vjetëve u shdesh me këthyat zonë, verion, kontrol të lotë, qovë për 30 dit, me të nga kalzona 60 dita, 90 dita, po nuk mund është vishme akuzu për më arët pa e marë zotimin se ti kur dhjem për shtetë që keme bu. Sepse së mund të thejmi që këto partit kanë mujtë me zhjith, po nësë mundemi. Ose është ndorë të partive dhe nëse është edhe ju mund të zhjithni, ose nuk është. Për menimin tem, kjo është një problem shumë delikat se sa qefet e partive politike. Mund të këtë qenë do një detaj vogël, ose do një institucion i vogël, që e përmendu Zotis Pahiu, që ka pas mundësi dhe nuk e ka shtri sovranitetin. Jo sovranitetin për funksionimin veri, por nuk mund të lasin për sovranitet plot, edhe të i akuzojnë partit politike, si politikante ma hashëm, thuja që këtu dikush ka mujt me bo ato dhe nuk dhe nuk, thjesht nuk ka dorë dhe e ka braktisat zonë. Më të këndërton, me të kalzojnë që au desh me buo tjertë dhe me të abojnë me të zëtojnë që kanë me buo vetë nëse vinë qeveri, me zëtime konkrete, për sot ditë, cili është plani, cili është ideja, është gjithë diplomatika, është gjithë policora, apo qysh? Jo, le të regonë, në thashë që është varë këtë që shpinjetëve që kanë drejtu institucionet ndëshme. Të zëmë, ka qenë e rëndësishme për Beogradin me marë institucionin e gjyqit edhe spitalin, të zëmë, mas lufte. Spitalin e kanë marë me njëherë, mas lufte. Gjyqin kanë mujtë me marë te kur hje ka plan baruti pej kryetarit gjykatë, Indiri, se tash ka vdek pej koronës. Po, dhe më honë, kjo varë, sepse ku ka qeni njeri i pjekur, një gjykatë i pjekur, kryetarit gjykatë, aje kanë bajtë këtë institucion. Kanë qenë mendimin e unë miku, këforit, OSB-jes, tjera të institucionove, po aje ka rritë me mbajtë ato, dhe në vitin 2008. Kurse spitalin, ta disa mjekë përgjesë që kanë qenë atyrë, që kanë drejtu spitalin, e kanë dërzuë me njëherë më stukëtë. Pra, ju përthoni që individ, jo sistemi, e kanë mbajtë atë pjesë dhe spajtë? Individ, ata, dhe më thonë, thjeshtë, Mitrovica shtu që... Ka qenë një marveshje kur të lirohen gjukatat, ka qenë edhe marveshje se të lirohen gjukatat? Po, marveshje tani, shiko, të lutëm kuptom atë qëfar po themë. Po, ju nësë me kuptoj si mundet një individ të ndalë një gjë, kur ka një marveshje për një diqka tjetër? Ajë, sepse, kur i ndërzuhe, pas taj u dashtë angazhimi tjere individve, u dashtë mu angazhu Amerika, bashkimi Evropiane, tjere, me këthyat gjukatë, në një formë, me onë të një marveshje të cilën disa idiot e kanë humbur në një kohë të caktuar, të cilët nuk kanë arrit mu gjetë në mënyrën e duhur për të mbajta të institucion aty. Veç me cilësimet kujdes, si idiot kusë të minjës dhe në studiu televizime. Po, ndëgjo, unë të një... është e imja si udhe që emisionit të kërkoj, që përmbajtjën në cilësime, nuk besoj që është korekte. Pa, e qysh me spiku ndryshë, unë po spikoj që varët
Kredit pe institut, pe i... Problemi ati është mai mabë, aty problemi është kur i kam për zonë sa mi shqiptarë, dhe mon, nuk është taj spital. Aty ajo pasoj e ketë situatës mas në spitalin. Jo, bre, sa mi shqiptarë i kam për zonë për verit, neqë. Bob, ti tregoj arët, unë e po them. Sa mi shqiptarë i kam për zonë, mas në... Jem për zonë... Sa me aty spitali, abdin, më mbrojt, ajo kon pasoj e një procesi ma gjarë. Po, kon pasoj, sepse kur... Putat aty ku o ma e dopt. Nëse put këtu, ta shkjo copa që kanë ngetun, prap kër e tërhesh putat aty ku o ma dopt. Ma dopt. Kush qëndrojnë? Ato qenë ma të forta. Kush kanë qëndru në rastin e Mitrovicës? Cëllat institucione dhe cëllat njerë, ata që kanë qenë ma patriot, ma të rinjë, ma të gëzim shumë, ma të menqëm. E kanë bajt këtë situatë deri ku... Për vitet e mas lufte. Ata cëllat kanë qenë të dopt. Po flasë për vitet e mas lufte, zotë Ismail. Po flasë për i vitit 1999 dhe i vitin 2021. Kanë qenë përgjës tjetër kush për sigurim e mëriju. Ska rëndësi për kush, kanë qenë përgjësia në atakon të gjithve. Përgjësia morale po, po përgjësia sigurisht ka qenë ndorë tjetër kujna. Po mirëve në përgjësin e policisë unë mikus. Fësë kanë zguzon në që në që pa koordinë me të forë tjetë. Po me në gudzim me folë para meje, për një situatë cilën e jetoj aty që listë të dy vite, e që ku e mbi dhe më rrë. Ju shini në televizor edhe në fillon e me... E tja, s'ki drejtë më folë për Prishtinën së sjetën të? Jo, kam drejtë me folë, po edhe ti ki drejtë me folë, po prit radhën. Prit një atë, ta të më rrëmë. Po folim për pjesën e sigurisht, po folim që e mbi shka ma shumë sëti. Po prit e radhën, ta përfundoj argumentin. Vete ma konkret, më shkurt. Jo, ma konkret, unë se di që me të folë ma konkret. Unë po them. Po ju po thoni një diçka me cilën s'po pajtojnë, kanë të drejt, ta thonë të kundër të në zotin s'pa ju. Po pajtojnë. Jo, po më dërpejnë... Jo, unë me zotin s'pajiu, muna mu pajtu shumë gjona, po se e përket sigurisë të veriut. Po, dhe gjë, apo thu ka qenë përgjes të azom këfori ose policia unë mikut? Po. Okej. Po, në të njëtën përgjesi, një institucion i Kosovës, si që është gjykata e Kosovës, edhe që që është spitali, të më hënë, njëri u dërzu ma për para, tjetëri ma për masë. Pse? Për cilën vit është po fletë, kur u dërzu? Po cilën, spitali u dërzu në vitin 1999. Pra po tamë s'ka qenë përgjësia sigurisë vendorve. Gjykata u dërzu në vitin 2008. Pse ka mujta e me qëndru edhe nën vite më mbasë se so kjo? Sepse kanë qenë tjenë njerës në të kanë uveshë, të po thëmë. Zoti Klinako, të lusë. A, kurse argumentin se më le pa disa herë më kaluve radhen për punën atë që thanë Avniun në fillim, Avni Klinako, për punën e marveshës rrëth këmbimit teritoreve. Shiko, Beogradi e man, du më thonë, investon në veriju në Kosovës vetëm për një gjë. Ajo është për gazivoda, për liqenë gazivoda. Nëse do të një studijet të kritikitetit në marveshën që është në shkruat. Po na muj me bo, po jo duke e marë, duke Macedon liqenë gazivoda. Kjo do më thonë me logaritë sërbë budalë. Po, ata nuk janë budalë. Mirë. Po, nuk të pajtona që kjo qështje është qështje individesh edhe trimive individuale, kjo është një qështje shumë e thellë, kjo qështje madje nuk është asë e veqe pak ose atisorit, është akoma me e thellë. Po, kush u përgjës? Në qovë se i shikoni rënditjen e forcave të NATO-s në Kosovë, ju mund të kuptoni shumë drejtë qka është mendu e me verijun, qka është mendu me kretë Kosovën, dhe qka është mendu si ti lidhët koka kretë Kosovës me Kosovën multietnike me pakon atisorit. Në qovë, forcat Amerikano-Gjermone, që tradicionalisht jenë cilësue si pro-shqiptare, ato jenë vendos në kufirin shqiptarë-shqiptarë, jenë vendos në Prizren, Kaçanek, jenë vendos në të gjitha trojet ku ka kontaktin shqiptari me shqiptarin, kufirin shqiptarë-shqiptarë. Forcat franceze që tradicionalisht jenë cilësue si sërbë, jenë vendos në veri dhe duar të lira ju kanë lonë sërbëve atje. Në këtë kuptim, Po forcat franceze që 10 vjetë nuk janë Kosovë. Mirë, po fila... Po të fili problemet të notën dhe kur është kriju problemi. Problemi është kriju tash. Aty mujnë me nejtë dhe qektë. Mujnë me nejtë dhe së edhe së edhe. Nuk ka më problem. Problemin ata kanë marrë ndorë.
dhe kanë arrit me shku deri atje me bo pak unë adisari, cilën Kosovën e ka shpall multietnike. Dhe me thonë, me një 3% sërbe, 2% tjera, o shpall multietnike, këtë padrejsisht, po, për të mbojtur... Ma multietnike o Shqipnia se Kosovë... Por po ju ndërhyn, për reagon i zotis pa ju. Jo, po ju më ndërhyn, po më ndërhyn, po më ndërhyn, sepse vetë po bënë, pasaj pëse po më ndërhyn. Po natash nëse, në ti përmbom një regullë, ose s'pë ndërprejmë asë një një, ose të lutëm, kja nisëm të ndërprejmë se cilës të cilës. Kinoko, të për mulli rishë debat edhe më ndërprejmë. Po, jam për debat, probleme, po jo, po, asë se s'ko këtëm. Multietniciteti, multietniciteti në Evropë. Po, jo, të lutëm. Multietniciteti në Evropë dhe në Shqipëri me multietniciteti në Kosovë dalojnë thelpsisht, sepse pakicë sërbe, këtu ju ka dhoni drejt kushtetuse, ju ka dhoni drejt ligjore, këtë shtet me bloku kur dënë. A vë kupton? Tash ma e keje që atë qka ashtë, dhe për shkak për qarjes tone, edhe në fërën qeverisë, me pas rolin pothuaj se vendimtar. Dhe kjo është dalim shumë i madhë me multietnicitetin në Shqipëri, apo ku dush me Gjermanië, në Austrië, ku da? Një të drejtë ligjore, një të drejtë ligjore asë një pakicën në botë nuk e ka. Nuk e ka, e ka kjo për shkak se, po them, Kosovën e dasht me shpallë multietnike, asë e sërbëve shqiptare, ka ndodhë një konflikt edhe zhjithëm këtë problem kështu. Renditja e forcave të kallëzon këtë politikë. Prandaj më thash që e mira, prandaj më thash që e mira në 2017 që ka ndodhur që kreatorët e asaj politike kanë hek dorë nga politika e vet. Nga politika kanë hek dorë në kuptimin që e kanë lënë mundësinë që zgjidhen edhe ndryshe nëse mundeni. Ky ka qenë qëndrimi ynë, ky ka qenë qëllimi ynë, por na nuk ja kemi dalë. Edhe ku konsiston mos dalja, domethënë ku konsiston mos suksesi i tyne? Më suksesi i tyre konsiston në mos pranimin e Kosovës nga ona Serbisë. Do thotë nuk po arrin me bindë edhe me shumë koncesione, me shumë që i kanë bënë brenda Kosovës, Serbisë dhe Serbë, nuk po arrin me bindë Serbinë me të njoftë. Në mënyrë që Serbia të shkoj drejt BE-s, të ndirën nga kthetra ruso-kineze dhe të orientohet ka NATO e ka... Fitim është nga 99-a, problemi që ka filluar pastaj të bëhet edhe më i madh, nuk duket sikur ka një zgjidhje. Aty është origjina, ble, ka pas në disa pika përmirësime, për shembull kthimi fakti që sot kemi doganat, pika doganore të institucioneve të Kosovës pas vitit 2019, që nuk ka qenë më parë. I kemi disa kemi polici të shtetit të Kosovës që nuk ka qenë më herë. Po këto janë detaje, domethënë të vogla, nëse i shohim në këto nuanca ka përparime, po situata në përgjithësi është produkti asaj që ka ndodhur në 99-ën, i një kufiri artificial, cili nuk e kanë vendosur shqiptarët aty, dhe cili nuk ishin mujtë me vendosë asë pa përkraje të jashtme. Por ai kufi, na nuk mund të luim naivin, e dim që pa garanca ndërkombëtare, nuk ishë mujtë me mbajt aty asë 24 orë sa për sërbë të veriju. Nuk mund të amohojmë... Në fjallë, lutim. Dhe gja, në përmenim doganat, përmenim policin, përmenim do elemente të shtetit edhe në veri. Jo, të ashtë ka përparime të vogë, asë po thamë që është mrekulli, ose që kemi këtë po, ato duhet i kuptojmë drejtë. Nuk mundet me ndërtu multietnicitet pa i pas ato. Jo, ti pa e pas elementet bazë shtetërore atje, kjo së Kosovë të në heqë, heq fare. Jo, do me thonë, jënë të lejume. Argumentin e pata gjetiu, zote Klinoku, në idejnë që problemi, zanafila e këti problemi, njësë me spastrimin etnik që ka ndodhë aty në vitin 99 dhe 2000, nërhunë të ushtarëve të këforit. Kur mira shqiptarë janë dëbu për atyit, dhe prandaj nuk u pajtoha me zotin Spajiu, sepse nuk mund të kërkojmë një të martirizim edhe vetë flijim kështu sakrificë nga një mjek i pa armatosur kër e sulmojnë 50 bandit të armatosur. Dhe më thonë, une pajtona në parim që duhet mbrohet institucioni i shtetit, por realisht, kurse ki policin tonë dhe atje mi ofru siguri, s'ki ushtrin tonë, dhe sot që mund është me dërgu fasëkën pak paljen e këforit. Ndërkohë që ai këfor që ka qenë aty nuk ka ofru siguri për shqiptarët, këfori francez, nuk ka ofru asnjë siguri për shqiptarët që janë dëbu dhe janë vrarë nga veriu. Kjo është propagandë me ato që kanë ngunë për televizor. Nuk është e vërtetë kjo. Çka nuk është e vërtetë? Që s'janë dëbu shqiptarët asha. Këfori ka siguruar edhe sigurinë e mjekëve dhe motra medicinale në spital. Ka qenë drejtori i spitalit. Ai janë dëbu shqiptarët aty. Shqiptar ka qenë. Ai i cili ka thonë ja hiqni sërb piktushit, ja po hiqemi na. Edhe
çka ka thonë, ka thonë, nuk më hiq ta pyet, atëherë po tërheqemi na. O, hiq edhe u kalçu spitalin serbe. Ne më vllani në trem çollan asun i lypin njerëz të tjerë. Unë na që i kanë hinë shpejt dhe i kanë thonë as për këtu i të armatos. Po pa mbrojtjen e kforit, sa mi shqiptarë do vu për veriu. Ajo ka ndodhur më vonë, ka ndodhur për shkakun, për shumë arsye të tjera. Më honz, sepse ka pas incident, nuk kanë kona shqiptar të rahatshëm, po kanë bë gjithmonë shqiptar kanë bëu ato që sukon interes tyne, po që sukon kundër interesit. Kur e kanë gjujt autobusin, ka qenë e reagimi i tyne me njëherë, këta këfori... Po e din ti që shqiptar të kanë gjujt autobusin? Lute, pas ne devjojmë debatin, nuk është kjo... Ideja është aty nuk ka pas garanca sigurisë. Jo, e marsohë sa dinar dhe i kanë gjujt. Ideja ka qenë që aty... Debimi që i kanë dohë Mitrovic, zotri Spahiu, në gjason me luftën njëjtë. Me debimi që ka ndodhë gjatë luftës. Po e vërtet është me... Edhe, është po këthejmë... Para hundës të këforit. Se për ndërprej fitimit, po këthejmë pak 2004-ën. Si pas pomi e filmike që i kanë inqizu gazetartë. Shifet, forset e ulmikut, edhe forset tjera ndërkomtare, që i monohen me gjdo kush me shpëndo turme në shqiptare. Në pjesën jugore. Kurse në pjesën të verjore, ja këshin këthy shpinën. Ashtë kështu. Nështë e ke po dhe ti se jeton në tërë. Po, unë jem punë aty, se të është i punë kalëzën... Unë e po, jo, jo, unë... Ta është edhe maherët, unë me ku ma jafë, se ti po të kalëzën ato që akun po. Kush është përgjes për debimin në një që ka ndodhë mas lufte, kush është përgjes për sigurin në atë vend, pej 99 dhe 2008-ën, si pas teje, ta është po të bëj pyytje vend në bashkimit. Përgjesin juridike... Jo, po të fjasë për përgjesin e sigurisë, shkurt. Përgjithsin morale e ka pas Ibrahim Rugova, Hashim Thaqe... Ja, përgjithsin morale e kemi pas gjithë, lutëm. Edhe gjithë me rem. Pondej, nëse flasim shumë me dhe. Në më thonë të gjithë njerëzit që kanë qenë përgjith, që kanë pas sa ma kjerarkit lartë që kanë pas, në përshtet kanë pas përgjithsi më të madhe. Përgjithsi edhe unë, kanë pas e më kuni parë. Pondej, s'kanë pas pozicion shtetënor, po kanë pas një amën aty, kanë pas një vëndëtari, edhe këmë bo ato që u konë ma e mire mundshme. Në anë vitin, përshëmë, dheri në vitin 2002, masi që u më pëshelë spitali, ura i bërët ka qenë e bloku me, ka qenë iniciative imja, bashkë me generalin Valentin, me e hopë aturën. Edhe na e kemi bo një shëtitje, kemi thirë gazetarët shqiptare, sërbi, kemi që unë janë kishë katolike, pe kishës katolike, kemi shku të kisha sërbe, kemi morë priftin katolik, domjakun, kemi shku të popi sërb, jemi hi aty bashkë me Bajram Recepin, aj, kur jemi hi mrena, Bajram Recepit s'ka dosht me jazgat dorën kjo prifti. Mas që kemi hi, kemi zbut, e kaftu edhe në shpe, edhe Bajramin edhe gjithë tjerë, kërministër ka qenë tërë, Bajramin. Kemi i me arë të zyre të Radio Televizion Mitrovic, kemi shku të gjamija kryesorë, na kanë prit kajt imam, aty për herë të parë, u konë prifti katolik, popi sërb, në gjami, është bisedu, në kohë këtë gazetarë shqiptare sërb, edhe i kemi hjek telat për i urës të ibrit, i mi dalë në veri. Nëse donë pëmdoj regjia të Facebooku e, mundet me i po ato fotografie dhe me i tregu. Kemi shku e, më honë, krejt, e kemi shqetit krejt verimë. Edhe prej aty jenë hek telat mbi tashë më thupë se s'ka pas provokime. S'ka pas se kemi marë gjitha mosat që është dashtë me marë. Konë këfori, po këforin... Provokimet mas moja kanë fillu pe i pavërsimit shtetit. Për me bëqë ato këfori, u dashtë, për me bëqë ato këfori që atë punë që ka bënë, u dashtë një iniciativë. Që në këtë rast, kam qenë unë, edhe si kam pas votat e qyretarëve, po kam... Edhe me pavepru në mënyrë të menqme prej atëherit, problemi i veriu tash ish harru, nuk ish diskutu fare. Në momentin që ish zjedh problemi i veriu, njohja e pavarësisë Kosovës, Serbia, dhe tash ish kry, edhe Kosovë ish konë antare kumët bashkume. Që ish zjedh veriu, më falë, Milona tash ka të dojnë me bonë veria? Jo, me s'Milon, po me bonë me funksionu institucionet e Kosovës, qështarë, disa veç funksionojnë, po shumica, disa nuk funksionojnë. Me funksionu të gjitha institucionet e Kosovës, sa që ti, mes me e tuët pakte, nëse nuk e ndjen vetën, kur shkojsh në Zveçanë, në Leposaveç, nëse se ndjen ashtu qështë e ndjen në Skënderaj, të pakte në me ndje që ashtu qështë e ndjen në Grashanit. Ha? Po, se, aty, kur shkën të sot në Grashanit, ti
i ki i të shkru në qirili, se sene në regullë, shkajt pajo, nuk është një penges, nuk është e njësojt, sigur kur shkon sot për shumë më shkutin zveçan. Mirë. O një tjetër situatë. Po, asaj nuk mune me thonë që aty Serbia ka sovranitet. Ju, për deri sa fori kontrolon Gazivodin, për deri sa aj banditi sërb, ose qëta banditet që i patë aty, nuk shkojmë janë alë qepin e me thonë le delë të ujnë Iber, më shkon në kanalin Iber Le Pens, situata është nën, po më dojë prapë se prapë nën sovranitetin e Kosovës. Përse po bojnë bisedimet? Bisedimet po më regullu kjo qeshtje. Nuk mundëm na me bojë, me thonë për avijakën për Kosovicin, po Lena Gazivodën e, sëpësa të krejt problemin për bojnë për shkak me majtë pengë me morë Gazivodën. Se mi të pyten, reagimi për atë që farëthat ju, kësa që e fabriteta, të që ju thatë pak ma heret se nuk është ashtu situata, asë nuk është derivat kjo që është prea se kohë. Gazivodë se mojnë, ju. Mendime është kjo dhe situata faktike është kjo. Dëmonë, ajo, dëbimi masive shqiptare ka ndodhë fillë mas luftës, ka ndodhë para hundëve të këforit, dhe unë e menoj këto si problem sigurisë. Cilën atë pjesë e menagjon këfori. Zotis pa ju s'pajtohet, unë se kom pa tjetër me bindas, ata asaj mu, unë menej që kjo është problemi sigurisë, edhe ka ndodhë një eksod i dhënshëm i një popullësie nga aty, një dëbim i dhënshëm. Para syve të këforit nuk ka pas reagime, sepse rezultati po të regon që s'ka pas reagime, se me pas reagime nuk ishme pas gjitha ta refugjat shqiptar, edhe unë menej që ky është tani më është ndrrum në problem politik. Edhe unë e kam shumë vështirë ta paramenoj se cila do të ishte zgjidhja, por e di që qeverisë Kosovës i konvenon që të jetë konstruktive në drejtim të zgjidhjes së saj. Por asnjëherë nuk kam iluzione se është në dorë të qeverisë së Kosovës, vetëm dhe ekskluzivisht të qeverisë Kosovës zgjidhja e problemit të veriut. E shofim mas zgjedhjeve që kushdo që jetë qeveria e re, çfarë çështje do ta ketë, por unë realisht besoj që nuk është në dorë e dëshirave subjektive të shqiptarëve të Kosovës, situata atje, por e rrethanave objektive të diktuara edhe nga jashtë dhe sidomos nga jashtë. Ne po flasim se kanë qenë të orkestruara dhe të organizuara ai grup serbësh që u përpiqën që të shkaktonin incidente. Le të themi kështu, por kryetari i listës serbe që edhe deputet të tjerë, ishtë deputet që pogaroj, po thonë që pala Kosovare, Prishtina zyrtare, njerës shqiptarë që shkojnë atje, ishin ata që dërguan njerës të armatosur me tendencë për të provoku situatën. Nuk i kam qef misi të këtu deklaratët të ty në politikanëve. Në teritorë, mërë në teritorit Kosovës, ishte pjesarët e sigurisë Kosovës, kanë drejtë ku të dojnë cilën pjesë të Kosovës me shku të armatost. Nërse veri ju, është i Kosovës. Ata mundë me thotë që mos, ne e dim se bandat kriminali në veri janë të qëtym prej politikanëve serbë, qofshin ata në Serbi, apo këta në mrena. Unë e po thamë prapë, vizitat e pjesarëve të njësis elitare që i ka Kosova, kësha posë qëtë një poshë do të ditë në veri, duke bo patrullë për qëtë. Mi ju tërgu dhe ty në ne që edhe në jemë një hushë. Ju keni qenë për qëtë në njerë, si është, nëse keni qenë, si është ndjenja për njëri që shkon për qëtë në atë pjesë? Frikën këti poplë të kena fut vetëna. Të thonë, jesë guzej me shku në veri, jesë guzej me shku në Graçanis, jesë guzej me shku në Brezovice, ku do me guzuti me shku? Ne e këna fut vriken vetë vetës, shko lirë, normal, nuk ta me shku me provoku, shko shqetezo, shpjesë e Kosovës, i ki incidentën. Një qytetarin i rëndon të i pa matosur, i pa përgaditur, nuk besoj që e ka kash letë shkojnë atë pjesë. Po nuk është be pjesë e Irakit, apo e Afganistanit e pjesën, është pjesë e Kosovës, pëse mos me shku? Si kur të isha pjesari policisë Kosovës, me gjdo kusht kisha me kërku më mbo komandant i policisë dëriut. Për qëfar shu i? Mi shërby venit tem, në uniformë policisë Kosovës, edhe me vënu regull në të pjesë. Zëtë Kinoku, kjo reagim i listës sërbe që një farëforme është derivat i drejt për drejt i asaj që fa nga ka ndodhur dhe dorës gjatur e Vučićit, në fakt, instrumenti tyre, reagimi tyre dhe gjitha ta që farë pëmendojnë për atë pjesë, kjo mund tjetë problemet dhe mëj madhë për këtë gjetin e zgjidhjes. Po, se kjo është një problem më i madhë, nuk është thjesht problemi i policisë, ose i komandantit policisë, apo i një... Kush do qofta, i një individi, sa do i fuqeshu me kush do qofta i, në të regojnë edhe grupi... Se vëq ka spikonë një herë... Tu menu, tu spiku jam, para pak ditve ka dollë edhe studimi maj ri i grupi ndërkomtar të krizave.
i cili është një institucion shumë kredibil për qeverinë amerikane, shumë... Ta është do t'i kemi rekomandime të grupit ndërkombëtar të krizave. Dhe aty i ki tri rekomandime për zgjidhjen e problemeve të veriut. Do të thonë, edhe ajo është marrë me këtë problematikë. Nuk është aq e thjeshtë kur merret edhe kjo dhe i sugjeron qeverisë amerikane. Në opcionin e parë të grupit ndërkombëtar të krizave është që njohja e presionit me i bo Serbisë me njoftë, qoftë mes donacioneve të shumta, do mendimat mëlloja ekonomike, po e cila në fund fundit edhe grupi ndërkombëtar e krizave e çon kjo të efektshëm. Është interesant që për herë të parë një institucion ndërkombëtar thotë që opcioni i dytë thotë është një farë lloj reciprociteti në të drejta. Thotë drejtat që ti japim leposavis dhe për tokës veçana po veriut, ti jepen edhe presheves Burenovcit me dvegje, që për ne ka qenë shumë fascinuse, se këto ne këna shtruen në platformë vitin 2010 dhe për herë të port ashtuat edhe nga një institucion. Dhe varianti i tretë, ose opcioni i tretë i grupin ndërkombëtar të krizave është shkëmbimi i territoreve. Ja, kemi këtu. Dhe është interesant që në kur i bën analizën e të gjitha opsioneve, më i mundshmi i del realizueshëm, më i mundshmi i del shkëmbimi i territoreve, e dyta i del çaj reciprociteti në të drejta, ndërsa i pari i del këti pamundur. Do thotë njohja e Serbisë pa këto diçka del i pamundur. Na po flasëm shtrirje të sovranitetin, mos harani atje janë shumica serbe. Dhe shumica serbe e cila mbështetet nga Serbia. Serbia nga Rusia është një forcë pas tyne. Dhe në qoftë se ata nuk na njohin. Është një aspekt tani vetë pak një digresion ta bëj shkurt. Dallim për enklavë, vaja ka kontinuitet territorial edhe lidhje me shumë kilometra me Serbinë. Po sigurisht që e pa cilësi. Situatën krahasim me Gračanicën ose jo, nuk krahasohen, janë të pak krahasueshme. Dhe gjoni, decentralizimi, kur është bërë, ke ka pas trajtu këtë problem në atë kohë, se u konë shumë aktual, kur është bërë decentralizimi gjatë kohës pakosat e isorit, për mendimin tonë, edhe pse i padrejt, decentralizimi në Gračanisë nuk në ka ka pengua shumë, decentralizimi në formimi parteshit, rani lukët, sepse vazhdimësia teritoriale e sërve nuk egzistajke, nuk ka mundësi ata me ne marë këtë pjesë, ata eventualisht mund me marë drejtat minoritetit. Ma dje, jo eventualisht nështë e thash gabim, gjithë se si, drejta të minoritetit. Nërsa është jetër shka Lepo Savici, kur ka vazhdimësin teritoriale me Serbi. To e thojnë edhe këtë senatorët amerikanë e thojnë që si sa. Gjithë se si. To rekomandime në grupin ndërkombëtar krizave janë serioze, që mund të merren seriozisht nga qendrat të cilat mund të ndërmuesin. Për shembull, drejtori i ICG-s, drejtori i grupit ndërkombëtar të krizave, ka qenë në administratën Obama dhe është u flit me të madhe që tash ka me kohë edhe në administratën Biden. Dhe me thonë, këto sugjerime janë fillestare se si duhet të ecim. Po që ka përdu me thonë me këto? Mu praps po du me spekulu e me thonë që shtetet e bashkume janë për shkëmbim teritorëve. Nuk po du, po du me thonë që ata kanë hap mundësin që nuk ka ka vetë multietniciteti zgjidhja. Po, ka dhe zgjidhje tjera. Po hajde ti mendojmë, mos janë më të mira, për mendimin tënë janë shumë më të mira u dashtë, më të kryhen me kohë. Na, për mendimin tonë, na i navanuën këtë proces diku s'po ku pej pavarësis, po se po. Po unë mendoj që kina është dashtë me trajtu së rezisht pej 99-es, por prej pavarësis jënë 12 vjetë. Dhe prej pavarësis e kënej, kemi humbje në pesh të problematikës, në kemi atje shumë pak tash banor tonë, në kemi humbje në Medvezh, në kemi në humbje në Bujanavës, dhe në qofë se kështu vazhdojmë dhe 12 vjetë tarshëm, ose dhe 20 vjetë tarshëm, dhe qysh po deklarojnë lider tanë po, ose edhe që të thot Negji, ose Niva dhe edhe fitimin në shtrirje të sovranitetin, në qofë shkojna me këtë iluzion, që du të me pas parasyshe dhe shka të thot aja. Në një shumit sërbe që nuk pranën... Iluzion po e që vani? Gjithë se si, ajo është jo veç iluzion, ma djetë është i rrezikshëm edhe i dëmshëm. Na bëtë domet moja, që 20 vjetë i kemi bo për pjekje tila dhe na kena arrit me dëmtu rëndë që është një shqiptare në Mitrovicë. Kemi arrit me dëmtu rëndë që është një shqiptare në Bujanovë. Nuk kemi arrit me dëmtu... Të ides tonë, dhe, se përvesoj një fëmija dhe ati, nuk jam armek i kësa ides... Jo, nuk të thëmë, nuk të thëmë, po shtiri e integriteti. Ideja për këthimin e veriut, pajtona përësër që trende demografike, si do mos në Luginë, janë disfavortoni, do në kohë nuk u përnëm për ne, edhe shtyria... Veç po humbin. Veç po humbin. Po dhe pikrësh. Pajtona me ty se nuk e thash, kur e thash shtrirja sovranitetit veri, jo, domës dëshmëresht e thash që është
as zgjidhja më e mirë e mundshme, as i kundër zgjidhje ndaj idejës së ujë. Nëse nuk zgjidhje fare. Nëse dikush ajo nuk zgjidhje fare. Ka bërë kritika për parti të tjera, le ta paraqes programin dhe tregoj që kur të vjen pushtet çë zgjidh për sot ditë cili është plani. Kjo ishte ideja ime, nëse vetë se pajtomi që ajo është zgjidhje ideale, nuk kam nisur. Parti politike e lidert nuk kam zgjidhur ndërsi. Kjo thënë të vërtetën unë po them. Kur po flasim për Mitrovicën, unë kam qenë kryetari i lëvizjes për bashkim jo me peshë të madhe, një herë kena udhëzuar me një ministri, por problemi është që edhe unë nina fajtor për atë punë. Jemi në fazën kur po jetojmë ne në parasyve tonë, ai ka kryu spastrimin etnik, ai ka bërë shumicën në Mitrovic, ai ka pronsu, ai po ndërton koloni të reja atje. Dhe na gjithë duhet mundi i fajtor, nuk kemi këtu amnestim. Natyrisht, me këtë pjesë pajtona me neqin, që ai që ka qenë mas lartin në hierarki të shtetit, është maj fajtori, por edhe tjertë kemi peshen e fajton. Zonis Pajun, ndërkohë është një zhvillim tjetër, lexova pak më herët që nesër do të nisë zyrtarisht puna për studimin e fizibilitetit për ujmanin që ju po e quani Gazivot, ne po i themi ujmani sipas marrëveshjes, sipas marrëveshjes turbopatriot, këta që ko i thonë ujman, e ko thonë leja Serbisë të marrin për shevën, po mendoj kjo nuk përkon, domethënë, edhe prandaj po thonë po quaj Gazivot, po s'ka rëndsi, ujman Gazivot, çush donë quani, liçeni i trompet, ai Bajdeni ka kujdon, po dihet na për çfarë po flasim, po unë vetëm duhet t'ju përkujtoj një bisedë që e kam pasur me njërin prej ish komandantëve të forit, në kohën kur ma dërzoj një medalje, dhe kur diskutum për çështje politike, edhe për këtë punën se pse në Kosovë nuk janë vedishëm për që Kosovës mundet me mbjetu paveriun e saj. Nuk mund me mbjetu pa ujmanin, edhe unë i thash, po ju kishit mujt me nëndimuë në rrasë se e bëni një test. Ndane, për shkaqe sigurie, për shkaqe tjera riparimeve teknike e tjera, për një 3 dit ato rrjedhën e ti kanalit Ivel Lepenc, që do t'i shkakton të dome fatale, marrëmend se ekonomike Kosovës, për pakten kishë me nadhon shkollë, me pae që pato nuk banë. Edhe ai thaë, shqiptarët vetë të logaritës, sa i kushtarë vetëm të forit, kjo punë. Më ndalë obiliqi, më ndalë rrima 3 ditë në këtë Kosovën, nësë me punu i sielësat, me konkret me generatora, edhe pa dhe kështu edhe të fore. Tha, ai shqiptarët vetë ja punë logaritës, ka një gabim të e për trombë, në këtë deklarim. Tha, nuk e para po, tha, neve në shkon bugjeti vjetuar për këtë punë. Vëdhëm për këforit sa i kushtan, e lije mos sa i kushtan Kosovës. Të më dhëmë, vishë me bo një eksperiment sa me ja dëshmuet, gjitha tyne që thonë që na mune me dhonë veriun, me morë për sheve, nëse me bo qardo këmbimit e tjo. A po thoni, jo, na ja japim veriun, po si ja japim, si ja japim këto ujmonin, më sarroni ujmonin në komunën e Zupin Potokët. Në komunën e Zupin Potokët, tani, se dikur kanë qenë shumit shqiptare, dhe në 47-ën, 48-ën, para shpënguljeve, po tani është vetëm një fshat shqiptar, vetëm Qabra. Krejt është etnikisht i pasër sërbët. Nëse him në një pazar të tilë, dhe më thonë, na më besim pa ujmonin. Nëse besim pa ujmonin, Kosova në shekullin 21 nuk mundet me mbjetu. As ka rrym, as ka uj. Nuk e di, Negja apo e ka stiski deklarata, apo e ka bo një gabim t'il këfori, nuk e di, po kjo është një gabim i ronë, trashanik. Këtu, fatkecia është që këtë lider tonë, edhe shumica e popullësis, e thonë që pa ujmonin s'mujnë. Edhe unë e quj këto frikë për mos me zgjidhë problemin. A këtu e thonë të kontra në qka ka thonë aji. Po thomë, ose në qofë se e ka këshkuptu Negji, ose aji, se të din qka ka foli, eqë. Sepse të gjithë thonë këtu zban pa ujmonin, që kjo problemi. Edhe problemi për mu, për opcionin tim, kjo është problemi. Gjithë thonë pa ujmonin zban. Edhe asë një herë, asë sonte, nuk ta kom thonë, nuk të thonë për një teritor të veçanta apo për një tokë. Zgjidhja jo nuk bazohet mbi te, bazohet mbi njerëzit. Po që do me diskutu për këmbim teritorësh? Po jo këmbim teritorësh, kjo është thonje që e kanë shpik. Mirë dhe, ta që fejë opcion real, asë ne. O e ka thonë... Nësë është e opcion real, po për neve... Jo, real është me bo vetë vrasin e kretë Kosovë. Ju referu propozimit grupi ndërkombëtar krizave. Ajo ishtë grupi ndërkombëtar i krizave.
Unë edhe ma herët këmë thonë edhe gjdo studio ju mundu me spjegu, gjdo gazetari ju këmë thonë, shkëmbimi i teritorave në parjen është antinjërzorë. Shkëmbimi i teritoreve nënkupton edhe shpërngulet popullsive. Shkëmbimi i teritoreve nuk kyr fare, nuk e trajton fare disponimin e njerëzve, vullnetin e njerëzve. Na jena thirrë dhe themi edhe platformën e kemi formuar në bazë të drejtës kombeve për vetëvendosje. Në qoftë se unë deklaroj që Preshjeva, Bujanovci, Medvexha ka të drejtë mbi bashkangjitë Kosovës dhe thumti që s'ka të drejtë, mbi çfarë barimi bazona? Unë bazona mbi parimin e kombeve dhe drejtës kombeve për vetëvendosje. Ata kanë drejtë me vetëvendosje, sepse janë shumicë në ato territore dhe kanë vazhdimësi teritoriale. Me çfarë të drejtë unë po mujsha mi anale po Savicit atë. Kjo është imani. Dhe me çfarë fort? Të të qoftë, atë ne po. E po mirë, atëherë vajtut me vonë, edhe me vonë. Nuk ka kë, nuk ka për drejtë hyjnore këtu. Kjo është çaj që ka forcën që e bën e realizon interesin e vet. Këtë rast, na e kemi forcën sepse i kemi aleatët, se për dyshme se pas aleatës ta kishon nga sqeni, si që më konë këtu kërkun heq. Unë po të flasë për aleatët dhe po të fërë. Po, ti tregona, ja, lideren i partije politike, nesër mund është me konë kryministër i vendit edhe shkon. Thu, hajde, do shmu unë tavolinë me zgjedhë problemin. Qa kështë bo ti me konë me Vučićin? Qështë kështë zgjedhë për mes këmbimit teritoreve? Këtë problem. Shkëmbimin e teritoreve nuk e pranoj si parim. Po mirë, s'po e ka kupton ngjarën. Jo, mirë. Ti po thua që kjo oral, apo thua që oral. Po thot grupi ndërkombëtar i krizave publikisht. Po thot që thon pra atë grupin, unë grupin ndërkombëtar krizave i tham që të opsionin e tretë fshije. Tu hiç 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 më ta ndëgjoj këto. Absolutisht. Opsioni i tretë do të ishte një rishikim i çastit të shkëmbimit të teritorisë. Se ishte element kyç i draft marrëveshjes së vitit 2018. Do të kisha thon fshije. Hajde diskutojmë. Ashtu gënë kë janë zmitarë. Po. Për shembull, senatori, mos më lajmëro këtu absolutisht. Te shkëmbimi i territoreve ka dhënë keq kuptim. Rohra Baher, senatori kur ka deklaruar për shkëmbim territoreve ndër të parët, nga ndërkombëtarët në distanca është larta, ai ka thonë, shkëmbim territore mbi parimin e vullnetit qytetarëve dhe vazhdimësisë territoriale. Që i bjen pa vetëvendosje. Po të se, shkëmbimin e teritoreve e lidh me vazhdimësin teritoriale dhe e lidh me vullnetin e popullsis, të në jom të akardone. Unë e pranoj edhe ashtë, atëhera term. Për në gjyshe, unë jom përparimin e kongë dhe vendosje, si për ata, si për na, zhidhim këtë problem, hecim rrugës tonë, hecim ata rrugës praktikisht që kështë zhidhë. Për këtë që po flasim për imanin, nesër nisë, zyrtarisht, si që ledoha pak ma erit, punimet për studimin e fizibilitetit si pas marveshje së Washingtonit. Ta është, se përket marveshës Washingtonit, është lajmë ajo cëndrimi që e kam bojë të administrata Bidenit se do t'i respektoj në tërsi zotime që janë nënshkruar në Washington në shtator. Dhe këtë në shfaqë regjia dhe atë deklarat tashko. Në kodër të atyre zotime të nënshkruar në Washington është pa tjetër edhe studimi fizibilitetit, përso ko që nuk e kemi një tjetër plan, ose një tjetër alternativë, ose një tjetër proces negociator që do të devijon të këtë proces, ose që do të anullon të marveshën e Washingtonit përmes një marveshje të re, natyrisht ajo do të implementohet dhe këtu po besoj që nuk kemi askush dhe një kundërshtim, eventualisht kushko kundërshtim për pikat e marveshës e Washingtonit, duhet të anulloj ato zotime, por pa tjetër që kjo dhe të fuste në konflikt me administratën e rejnë Washington, edhe unë nuk shosë gjithje tjetër që do në pëlqymë, për mu ka qenë gogja diskutabile kër e kom po në shtator marveshën dhe këtë njërën që është me ndu të menagjohët ujmanin, për mu nuk ka qenë gjithja maj mirë, por njëtën kohë për mu nuk e di së në leojnë, dëmonë, limite diplomatike të bëjmë diçka më shumë në këtë drejtim, sepse është ajo në anglisht që quhet bargaining chip, dhe me thonë kështu pesha negociata. Ne e zëdit e më shumë kjo po na dopsohet, edhe rrjedhimisht po peshoj më pak në aspektin diplomatik, dhe unë nuk pres në një ndryshim radikal prej asaj që ka ndodhur nga qasja administratës Trumpit përgjithsi ndaj raportet Kosovë-Serbi, po edhe në veçantë ndaj që është e Sulejmanit si pjesë e kësaj marveshje. Apo formalizot, të thëmë, kushtimisht kështu hiset në pas Serbia me marveshjen e Washingtonit, me këtë
formalizimin e nisjes së grupit punues për studimin e fizibilitetit. Ka qenë një debat i madh, është interpretuar në forma të ndryshme. Tash do të nisë studimi i fizibilitetit për Ujmanin. Po, e mund të villoj, po hisën e ka pas dhe ka mbohet me dhunë prej 99-ës, punëtorë të atje jetë të gjithë sërbë. Ata e mojnë me kompani të themelure në Beograd, Ujmoni qeverisit prej sërbëve. Po, sigurohet nga kufori, si çdo gjë në veri, si çdo situatë në veri. E vërteta është që edhe marrveshja e 2018-ës, sikur edhe marrveshje tjera, kemë përvojnë e marrveshjeve tjera, do të mbetet e pa zbatushme. Sidomos kur ki parasysh që aty ka shumë pika të marrveshjes të cilat janë të marrveshjeve të mahershme. Janë të njëjta të marrveshje, për shembull, me vendos kufirin në bazë të parimeve të BE-s. Ajo është kryo, ajo është krye me krejt. Ose ka marrveshje, ka pika aty që nuk i lidh as pak Kosovën edhe Serbinë. Ka pika për Kinën, për shembull. Kështu që unë spres që ajo sjell në rezultat, ka me dështu, si që gjitha, kanë dështu gjitha marveshje, deri sa ta dy palë të ullin edhe të pisedojnë seriosisht për problemin e mbetur shqiptaro-sërb i cili ka një shekull. Ta shumë të jakë falen edhvisht, se këtë me që fitimi e përmendi deklaratën në Departamentit Amerikan shtetit, kjo është një citat që është në djerë, por është para këti edhe paragrafi pa, tjetër që Zotit Blinken që ka thënë që do të japin besimin e plot për të lehtësuar, jo për të ndërmjetësuar, për të lehtësuar dialogun Bashkimit Evropian në mes Kosovës dhe Serbisë, facilitates. Kjo që është demantim për gjithë ata që kanë menuar që ajo Amerika është si tanan që kur vjen qeveria e re, domethënë ndron 180 shkollë atë orientimin e anijës, edhe nuk ka kontinuitet institucional, edhe nuk ka memorie institucionale shtetërore. Ajo është shteti më i madh në botë, jo rastësisht, edhe fakti që ata kanë divergjenca të mëdha për probleme të brendshme sociale, ekonomike, politike, nuk do më thënë që këto divergjenca ta lejojnë të reflektojnë edhe në kontinuitetin e shtetit dhe të politikës e jashme dhe raporteve diplomatike me botën. Pra ndaj, për thëmë, është demand për krejt ata që kanë menu që vjen Bajdeni dhe sani parë që ka me bo është me thonë që ka përdojnë shqiptarët në Prishtinë. Presidenti zgjedhur Joe Biden, si që dinin të kaluarën, ka kaluar shumë kohë në ato vende dhe unë mendoj se ai ndon bindje se ka gjëra që mund të bëjmë për ndihmuar që Kosova të lëvizë përpara gjithashtu me shpresë edhe Serbia. Kjo është çfarë ka thënë zoti Blinken duke i cituar presidentin Biden. Po zoti Sfaim. Shikon, nuk ka asgjë të keqe në marrëveshje në atë far deklaratën e Washingtonit 4 shtatorit. E keqja ka qenë aty që mos më pas të kishim pas një qeveri më të fortë, jo plot çfarë kemi pas, sigurisht që ishtë nëzirë një pazar ma i mirë, po mendoj, po nuk është diçkan që u bo negative. Ka qenë kohë ku ka mujtë mu bo, do më thonë, Trump e ka pas zavallin e vetë, edhe ka qenë ma interesum për me bo diçkan ma konkrete, edhe ne atë rast nuk e kemi shfrytzu, Serbia ka kundështue, nuk kemi qenë gjeni me imponue që ai rast mu shfrytzu për njohjen nga ona e Kosovës, nga ona e Serbisë. Po, çdo gjë ka mbet, aty ku ka qenë, kësaj deklarati është dhënë një peshë formale, është u bë vetëm një rikonfirmim, prandaj duhet me vazhdu tani tutje, që ato gjëra që janë në ato deklarat, mu realizu, natyrisht ka aty sene problematike, për shembull, që kanë mujtë mu përmisu, si që është për shembull të prona e kishës ortodokse, aty përmenet kisha ortodokse, përmendën prona këto pronat hebreje, nuk përmendën pastia islame, nuk përmendën kisha katolike. Tash dikush ndoshta nuk mundet me vërejt se çfarë cili rrezik qëndron aty prapa perdes, por është fakti që kisha ortodokse serbe pretendon që ka prona të cilat janë konfiskuar nga komunistët në vitin 1945. Pronat të mëdha që tani këto veç janë privatizuar, janë bodire, po që shtetit Kosovës i kushtojnë me miliona, ndoshta miliarda euro. Edhe këto prona është edhe një vërtet tjetër, që pse ka qenë e rëndësishme unë përmend për shembull bashkia islame e tjerë, sepse në vitin 1912, këto prona të cilat janë konfiskuar në vitin 1945, kanë qenë prona të bashkisë islame, kanë qenë vakëfe, të cilën pushteti serb ja ka konfiskuar, ja ka marrë bashkisë islame dhe ja ka dhonë kishës ortodokse. Pastaj, komunistët partizan 45-ën ja u kanë marrë një pjesë tyne edhe i kanë bo prona publike. Dhe tash, nëse ne do të detyrohëm, nëse nuk e kthejmë qeshtjen deri te vitin 1912-13, atëherë
duhet m'ju kompenzue gjitha ato prona. Sepse jemi në fund, zoti Glinako, a ka mundësi që të mos zbatohet diçka nga ana e Kosovës në marrëveshjen e Washingtonit? Sepse ka pas deklarime të tilla se nëse ka diçka që administrata arshme e Kosovës, po themi kështu, administrata, qeveria arshme, nuk pajtuat më të, mund të mos se pranoj për të zbatuar. U nuk e di çka të them për këtë punë, edhe në qoftë se krejt zbatohet, këtë problem mbetet i pazgjidhur. S'ka diçka në atë marrëveshje që e zgjidh problemin, ose madje edhe që e trajton problemin. Merë e përmendëm shumë sa të ujmonin, gazivodën asi, dushqyën në e që ujmonin. Ujmonin po bëhet studimi fizibilitetit, ndoshta do ka më bu një kompani, ndoshta do ka më bu amerikane, ndoshta ka më bu ndërkombëtare, s'po të jo në shfare, po ajo ka më konë problematike. Duhet mu zgjidh këj problem. Nuk është e vërtet që po thot Negji, pyadhomi ujmonin, no? As pyadho as një tokë, as një vend, as kur gjohon, po thëm të zbatojmë parimin e të hime, parim marveshje. Po them, kur të bisedojmë, mos të lejojmë, të bisedojmë për verijun, e mos të bisedojmë për Preshevin, Bujanovcin, po Medvegjen. Ta shtrojmë në tavolinë edhe ate. Edhe, në qofë se janë situata të njëta, edhe zgjidhen kina mi avdhon të njëjtë. Këtu nuk ka, është e thjesht kjo punë. Dhe, nuk po them negociatori me shku atje dhe me shtru këto dhe me hek dorë. Në asnjë mënyrë, kur shtrohen këto, parimi du ju bërbajt të dy palët. Dhe ndërkombëtari edhe intermediatori, këtu e merë kuptimin. Që qaj parim që jemi marrë vesh më uzbatu, le zbatuot për të dy anë dhe kjo kryet më njerë. Edan, kurseva në këtë pjesën politike. Jo, më mirë së më bonë pyetje. Faleminderit shumë që ishe sonë me. Faleminderit. Fitim faleminderit shumë. Nesër faleminderit shumë, zotë Klinako faleminderit shumë. Miq të nderuar, faleminderit edhe juve që na ndoqët. Nesër jemi në terminin tonë të rregullt, kthehemi pas orës 22 nesër me një musafir shumë special që do ta kemi këtu. Miru pafshim.